Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Kryetaren e opozitës shqiptare, zotin Lulzim Basha, unë kam të ftuar mbrëmjen e sotme. Mirëmbrëma, zoti Basha, kënaqësi që jeni me mua sot. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën, zoti Rakipi. Si zakonisht, dy opinionistë e njohur shqiptarë, zoti Lubonja dhe zoti Bushati, janë duke më ndihmuar mua dhe tryezën për të realizuar bisedën e sotme. Në të vërtetë, në temën bazike për mbrëmjen e sotme kemi Partia Demokratike e hapur dhe e mbyllur. Ka shumë ditë, ka pak kohë mund themi që kryetari i opozitës, kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, ka vazhdimisht përmend idenë e hapjes së Partisë Demokratike dhe të opozitës. Kjo pra do të jetë tema thelbësore e mbrëmjes sotme. Por, duke patur parasysh zhvillimet e ditëve të fundit, dhe sidomos zhvillimet e ditës këtyre dy ditëve të fundit, ne, ndryshe, siç kemi bërë ndonjëherë rrallë në emisionin ton, do ta fillojmë në një mënyrë disi të ndryshme. Kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, ka denoncuar sot, ka shkuar vetë atje, në prokurorinë e Tiranës, kryetarin, një nga njerëzit më të rëndësishëm të Partisë Socialiste, kryetarin e Bashkisë Durrësit, zotin Vanjush Dako. Po kështu, një përfaqësues tjetër i rëndësishëm ka shkuar dhe ka dorëzuar në kryeministrinë një kërkesë për shkarkimin e tij, për shkak, siç thot Partia Demokratike dhe siç përmendet vazhdimisht në media, ai ka ndihmuar në lirimin e një të dënuari me 25 vjet burg, me sa di unë, Bushat apo jo? Njerë me burgin përjetëshëm, pastaj erdi dhe ullë. Lullë Berishën, nga qyteti i Durrësit. Regjia më ndihmon me një... Po, është... Në mund të ndiqni në pamje është Lullë Berisha dhe kryetari bashkisë së Durrësit, zoti Vanjush Dako. Ndërkohë, zoti Vanjush Dako, pasi zoti Basha ka shkuar në prokurorinë e Tiranës, në prokurorinë e përgjithshme, është ka dhe në përgjigjen e vetë. A mund të ndjekim regjia, të lutem? Unë e njoh Lulzim Berishën, unë kam 50 vjetë që kam lindur, kam jetuar në Durrës, nuk kam qenë kryetar bashkije, jam, nesër nuk do t'jem. Ai është një... Ka qenë sportist, ka qenë biznesmen, ka qenë njëri që njifën Durrës. Kemi dhënë unë si kryetar bashkije një karakteristik familjare për Lulzim Berishën, në cilën jemi shprehur pozitivisht për sjelljen e fëmijëve të tij dhe të gruas së tij dhe të prindërve që janë të smurë. Dhe nga ana tjetër kemi dhënë një mendim në të cilin shprehemi që ne jemi dakord që Lulzim Berisha, në qoftë se do të gjykohet, do dënohet nga gjykata për punë në komunitet, ne ta pranojmë atë pranë bashkisë. Pra, ky ishte, si thua, kjo ishte përgjigja e zotit e kryetarit bashkisë së Durrësit, zotit Vanjush Dako. Zoti Basha, ju sigurisht shumë revoltuar se kryetari opozitës keni shkuar personalisht vetë për të bërë një kazim të prokurori përgjithshëm për ngjarjen që sa po përmendëm. Një koment për studion tonë dhe më gjerë. Nuk mendoj se ka shumë vend për koment. Kjo është... Jo ka, se edhe i ka një përgjigje, thot. Partia Demokratike dhe unë kemi afro 2 vite... Bashkia i përdor këto, thot. Kemi afro 2 vite, 3 vite, faktikisht, që prej fillimit kësaj qeverie, që kemi denoncuar si problem kryesor të kësaj qeverisje, lidhjen me krimin. Kjo është prova më e qartë e mënyrës se si krimi ka kapur politikën, se si krimi ka kapur shtetin. Pra, në qofse ka një risi këtu, është që lidhja ka dalur haptas. Dy raste ka, kur lidhjet dalin haptas, njëra që është përpjekur të ambulojnë, por prapë se prapë mbetet, është rasti i automjetit të ministrit brendshëm, të vënë dispozicion të një tjetër bande të rrezikshme të vendit, bande sa bile për narkotrafikim. Dhe ky është rasti i dytë kur kemi një dokument zyrtar të firmosur nga kryetari i bashkisë, i cili i ofron një vend punën në bashki si një kusht për lirimin e Lulzim Berishës, të dënuar për jetë si një nga kokat kryesore të krimit organizuar,
për 5 vrasje dhe terrorizim, jo vetëm Durrësit, por të gjithë Shqipërisë. Pra, çfarë komenti mund të bëjmë këtu? Nuk është rasti vetëm. Ja, kam unë një pyetje tjetër për ta. Nuk është vetëm rasti për ta komentuar. Nuk është rasti vetëm, kishim rastin e Klement Balilaj para 2 ditësh. Kemi rastin e Armando Prengës. Kemi rastin e Mark Frost. Zoti Basha, Zoti Basha. Pra, thelbi i emisionit tonë për mbrëmje sot më është një gjë tjetër. Do bëhet me që ju keni shkuar në prokurori, ne do mbetemi këtu. Po e shtyjun bisedën më tej. Po. Në fakt për të qenë të vërtetë, ne unë jam gazetar dhe jam detyruar të pohoj atë çka kam parë dhe shoh. Ky njeri Lul Berisha, i liruar tani është, ka qenë edhe pjesë e Partisë Demokratike. Asnjëherë. Vite më parë i ka rrahur servet plumbin në pallatin e sportit të Durrësit. Dhe kjo e bën pjesë Partisë Demokratike? Absolutisht jo. Atëherë, po sot është me këta. Lutem shumë, shikoj tani. Jo, sot është me këta. Lutem shumë. Lutem shumë. Mos të, domethënë, ky njeri është arrestuar në vitin 2006 pas një përpjekje titanike të policisë gjatë qeverisjes tonë. Sepse ky njeri Berisha e ka arrestuar. Dakor. Sepse ky njeri bën të ligjin. Por ka rrahur dhe servet plumbin. Sepse ky njeri bënte ligjin. Ky ka qenë nga figurat e denoncuara me emër mbi emër gjatë opozitës Partisë Demokratike në viteve 2001, 2005 dhe ndoshta edhe më përpara. Është arrestuar në Maqedoni, që tregon që shteti shqiptar ka bërë një përpjekje ekstra për arrestimin e një prej kokave kryesore të krimit shqiptar dhe rajonal. Është dënuar me burgim të përjetshëm nga gjykatat e vendit, nga të njëjtat gjykata që sot vetëm ja ta mbarojmë. Lutem. Dhe sot më thuaj edhe një herë regjia, lutem. Ka një gjë zoti Basha. Do të flasi. Mirë, kalë, dakor, ne. Po. Ja të vazhdojmë në çështja që ndron këtu. Bëj gati dhe ki në dispozicion për të folur. Çështja që ndron këtu. Po. Çështja që ndron këtu. Ky thot tani dhe ja tha dhe zëvëndës kryeministri. Zëvëndës i Ramës, sot parlament tha, qatë keqe ka tha që një qytetari të jepet mundësia, si çdo qytetari tjetër, të bëj punë vullnetare në bashki. E para punës bëhet fjalë për një nga kokat e krimit organizuar të dënuar për këtë çështje. Është i dënuar për këtë çështje. E dyta, çfarë do të thotë kjo? Që Lul Berisha do mblet kanoçe në plazhet e Durrësit? Ka njerëz që e beson këtë? Jo, aty pra, jemi. Do të thënë, ka njëri që e beson që atë e kanë nxjerrë nga burgu që të ndihmoj Vangjush Dakun të pastroj çurilat apo plazhin e Durrësit. Ajo që mua zoti Basha më shqetëson ke juve, padyshim pjesa e mbështetjes politike të gjithë këtij aksioni, un jam okay dhe jam dakord me ju. Por vajtja juaj në prokurorinë e përgjithshme. Zhurma që po bën Partia Demokratike rreth këtij fakti, të krijon përshtypjen sikur duam të bëjmë një shtrëmbrim të realitetit. Jo, absolutisht. Vërtet kjo është një gjë skandaloze dhe për mua, letra e kryebashkiakut Durrësit, por nga ana tjetër, letra e kryebashkiakut Durrësit është vetëm një pikë në puzzle-in e një sistemi gjyqësor që është shumë implikuar dhe mund mos ta lironte dhe me këtë letër. Po. Pra, ne kemi një sër procesesh gjyqësore që flasim për një trup gjyqësore të kapur nga krimi. Dhe kjo është gjëja më e dhimbshme dhe më kryesore në gjithë të proces. Pyetja që keni. U duk sikur PD-ja donte të fokusoj më shumë te aspekti politik për të anashkaluar aspektin juridik, ose themi të mbronte, po, të mbronte gjithë këtë gjyqësor të shkallmuar. Po. E kuptoj se çfarë doni të thoni. Po. Por nuk është. Dorso isha i qartë. Por nuk është kjo. Nuk është ky rasti për të diskutuar qendrimin e Partisë Demokratike, sepse Partia Demokratike ka qenë e qartë në opozitën e mëpashme, në qeverisje kur ka arrestuar bashkë me të. Jo, jo, flas vetëm për sot. Të dëgjova me shumë kujdes. Flas vetëm për sot. Po, po do të shpjegoj. Dakor. Dhe shumë të tjerë, dhe sot ka mbajtur një qendrim. Cili është qëndrimi? Pse kemi ardhur këtu? Sepse gjykatat janë të njëjtë gjyqtarë që e kanë dënuar për jetë Lul Berishën në 2006. Çfarë ka ndryshuar? Cili është ndryshimi midis të njëjtë gjyqtarë, njëjtë trup gjyqtarësh, prokurorësh, që atëherë patën guximin? Ja, zoti Basha po. Patën guximin. Ka një linjë në studio. Ta mbaroj me. Mbaroj zoti Basha, lutem. Patën guximin. Edhe më një do të Po. Patën guximin. Pasi policia arrestoi. Të bëni një proces të rregullt gjyqësor, ta dënonin, dhe këtyre sot, që me një letër të kryebashkiakut të Durrësit, që njihet si njëri shumë i afërt i kryeministrit, i ka besuar pra kryeministri. Po nuk është kjo pjesa kryesore e puzzle-it. Unë të dëgjova me shumë kujdes. Dakor.
ko kemi, sa po kemi filluar. Dakor. Pra, kjo është pjesa kryesore e pasdit, sepse këtu ndahen dy pikpamja. A është drejtësia korruptuar, nëna e politikës korruptuar, apo bia politikës korruptuar. Unë besoj që drejtësia korruptuar është produkt i politikës korruptuar. Politika korruptuar, politikante korruptuar dhe të lidhur me krimin, kanë nevoj për një drejtësi të kapur, të korruptuar, të shantazhueshme. Për një drejtësi cilës të diktojnë vendime, si që është ky vendim. Pra, politikanët nuk u korruptuan, sepse kemi gjyqtarë dhe prokurorët korruptuar. Politikanët investuan për gjyqtarë dhe prokurorë të kapshëm, të shantazhueshëm, të korruptueshëm. Dhe ky është një nga frutet e këtij bashkëpunimi midis politikës së inkriminuar dhe të korruptuar dhe segmenteve të korruptuara gjyqësore. Pikrisht për këtë themi që ky është një vizion i shtrembur. Leon ose tamare. I bymyer. Jam i gatshëm ta diskutojmë. Opozita ka gjetur një moment jam i gatshëm ta diskutojmë në favor të saj vërtet. Ne ai është njëri shumë i afërt i kryeministit Rama. Jo, e ke gabim, nuk është çështje favoreshtu. Qofse jo favor, jo. Jo. Sot Partia Demokratike nuk ka politikisht që do të shfrytëzojë. Jo, nuk është, nuk ka bërë luftë politike. Do të shfrytëzoni politikë. Falni një sekond. Nëse sot do të vija këtu. Dhe nuk do kisha për. Ne kemi marrë temë tjetër, po ka ndodhur kjo, zoti kryetar. Ndaj është vendosur. Ta mbaroj mendimin? Okej. Nëse do kisha ardhur këtu. Por zoti Dako, ta mbaroj mendimin dhe pastaj vazhdoj, lutem. Se kemi kohë. Qartë. Po të kisha ardhur. Regjia, lutem. Do të them unë sa të mbaroj. Pa patur. Mundsinë të mblidhja, siç mblodha këshilltarët bashkiak, deputetët e Durrësit, kryesin e Durrësit, pa diskutuar me ta për aksionin i cili u vendos, është çuar kërkesa sonde, sot në kryeministri për shkarkimin e Dakos. Juve do t'ju linte e drejta morale për të pyetur kryetarin e opozitës, ku ishit sot ju? Qa bët ju sot, ku shqiptarët nuk kanë thjesht dhe vetëm hamendësime, apo dëshmi okulare, po kanë faktin, kanë letrën që i tregon lidhjen e drejt për drejt politikës me krimin. Mendoj se kështu do ta shtojmë çështjen. Kan faktin pra ne sot, një sistemi të korruptuar gjyqësor. Mos të fut, sigurisht që po. Po kush e korruptoi zoti Bushati? Për fat. Kush politika e korruptoi? Një letër zoti kryetar e lidhur me krimin zoti kryetar. Zoti Bushati. Po. Për fat. Se kush e korruptoi? Zoti Dako. Ambasadorët e korruptuar. Minuta të tëra. Politika. Ta bëjmë të plotë. Politika e lidhur me krimin e korruptoi. Po ja u them këtë. Politika e lidhur me krimin e korruptoi. Ekziston një përshtypje. Unë e kuptoj shumë mirë. Sikur Partia Demokratike edhe sonte, edhe këtu, edhe opozita kanë marrë në krah ose në mbrojtje sistemin gjyqësor shqiptar. Si? Sistemi gjyqësor. Si e kanë marrë? Do kalojmë aty. Fal një sekondë, jo. E the, si e kanë mbarë mbrojtje? Duke miratuar ndryshimet kushtetuese. Ose nuk ikim dot nga këtu. Unanime. Si? Ose duke çuar vettingun pastaj. Do të flasim për vettingun tani këtë çast. Po zoti Murat, jo nuk flasim dot. E kemi nis për Vangjush Dakon. Jo nuk flasim. E kemi nis për këtë proft krimit. Tani kjo është që të heqim vëmendjen nga Vangjushi. Absolutisht. Po kemi kohë të flasim për atë. Mos e flasim zoti Murat dakord me mua. Zoti Murat. Që sot kemi një provë. Zoti Murat po. Që shteti zoti Dako për fat të mirë. Shteti është i kapur nga krimi. Për fat të mirë zoti Dako kërkon të hyjë. Linjë dhe të sjaroj që... Po, mere, zotin Dako ti këtu, sepse unë s'kam se të dëgjoj broçkullat e Dako sot. Dako sot du t'ishte i shkarkuar, du t'ishte i arrestuar. Pa i letë flasë. Vje shumë keqë. Me nuk e ndalëm dhe. Mere në emision dhe të flasë. Unë jam kryetari opozitës. Unë nuk kam marrë të bërë replika. Ti nuk e zeusit, ti e kryetari opozitës. Ti mund të flasë, unë s'të kam dhirë kriminelin parë. I cili du t'ishte i kërkon të hyjë në linjë. Më ke sjell një njeri që është produkt i krimit. Ja kam thënë Ballas, korrik që ti je shefi bandave të Durrësit. Dhe pengu i bandave të Durrësit. Nuk ka nevojë. Oh. Nuk ka nevojë. Ose të më informoj përpara se ti do bësh debat me kryebashkiakun e Durrësit. Do sot. Po kërkon pra. Tani un kam këtu dy analistë nderuar. Po do flasim pra dhe këta, po ne sandalojm njeriu të flas. Po nuk më intereson fare mos se si trembem një bandit, një kryebandit si Dako. Un nuk këtu kam. Po më thuaj. Nuk kam. Thuaj kryebandit. Ti bëj spektakël kur ti. Jo, mos bëj spektakël. Tani sot po më vjen keq. Ai është një nga njerëzit më të rëndësishëm të ministrit, është antar i kryesisë Partisë Socialiste, është kryetari i bashkisë së numrit 2 të Shqipërisë. Ose të sill Ramën, ka një rang gjërash. Po s'ka lidhje. Kjo ka lidhje shumë. S'ka fare. Sill Ramën këtu dhe e debatoj unë. Dako e ka marrë nga unë atë që meriton, nuk bëhet debat me një. Shiko, do vazhdojmë tani me debatin. Shiko, unë të respektoj maksimalisht, ti respektoj. Harroja tu. Respektoj studion. Shiko, unë të respektoj, prandaj kam ardhur. Po pse s'të respektoj? Po që unë të bëj një debat me një njerëz që sot do të ishte i shkarkuar dhe i arrestuar për këtë që ka bërë. Po tani se vajtë ti vetëm kove, do arrestohet ose do shkarkohet me gjyqje dhe me rregulla, kupton? Ke fuqi të marrësh Ramën ta sjellësh këtu. Flasin dhe kolegët e mi. Sill Ramën. Jo Ramën zot vi fare në studio. Kaq atë, vazhdojmë. Paqja ta deklaroj tani, zot vi fare në studio. Ndërkohë ti ke shkuar në prokurori për dikë, ai do të jo për dikë.
s'ka shkuar për dikë. Po është një njerëz i rëndësishëm pra. Fenomen, fenomen, dakor. Po, është një njerëz i rëndësishëm parlamentarist. Merre bëj emision vetë dakon. Në keftuar mua. Ne kemi të drejtë të flas dakon. Mos u prigjit, mos i thuaj asnjë. Mos replikoj me ti. Ai le të thotë gjën e vet. Më vazhdo me emision me dakon, nuk kemi një herë tjetër mua atë. Po jo, s'ka kuptim. S'ka kuptim se shiko. Nëse ke ndërmend ta bësh të një platform për dakon, nuk do të kishe thirrur mua këtu. Dakon. Ka ndërmend diun zot do të dakon. Po tani. Se ti po bën pyetje ku po pyet mua gjithë çuditshme. Si s'ka ka ndërmend, po ai s'është armiku i popullit. Ai shkretoi bashkisë Durrësit. Vjen ke të sqaron. Tani edhe një herë po të them. Nëse do të bësh emision me dakon, bëje këtu ku si edhe përfaqësues të Durrësit janë përballti. Ke kryetarin e opozitës, respekto kryetarin e opozitës. Por ndryshe merr vendimet tua, unë marr vendimet e mia, kaq e thjeshtë. Ne i largojmë kësaj gjë, por unë duhet të them dy gjëra për publikun, për të respektuar publikun. Ju jeni kryetari i Partisë Demokratike, jeni kryetari i opozitës, unë ju respektoj shumë, ju nuk jeni Zeusi. Ju nuk mund të lini njëri. Stemu që jam Zeusi. Po jo, po. Me këtë veprim. Gjërat ka një rend. Me këtë veprim. Gjërat ka një rend. Ai kërkon të hyjë. Ai nuk ka të drejtën të hyjë sonte me mua këtu. Ai nëse do të vit bëj debat tu ka përfaqësues të Durrësit përballë. Kaq e thjesht është. Po nuk e përcakton ti se cili është rangu i dakos. Rangu i dakos sot do të ishte në arrest në burg, kaq. Tani të vazhdojmë misionin ose përndryshe ti merr vendimet e tua, unë vendimet e mia, kaq e thjesht. Përshkatoheshin partizanët. Kaq e thjesht është. Përshkatoheshin, më dakor ti do të jesh studio, mos kemi. Dakor, vazhdo atë. Ti je i ftuar ime gjithë. Vazhdo ftoje këtu dakon ti se do të ketë përballë rangun përkatës, edhe do janë numërin gjithë, siç janë numëruar sot. Vazhdo misionin tani. Nëse unë e thres ose thresesh puna ime, jo. Dhe me bëj emision, mund ta bëj emision vetëm me Dakon, mos kemi rak. Po shumë. Po pse as vin debat, por... as ai as shefi i ti, as shefat e ti. Jo, më vinë debat ata, më kanë ardhur më socialistë, kanë. Shiko, debat me PD-n e kanë fjalën. Gjithsesi kjo është zgjidhja juaj. Unë ju falenderoj edhe për këtë zgjidhje që bëtë, por do ishte më korrekte nga ana juaj që njëri të cilin e akuzoni, për të cilin flisni që ai është drejtori i bandave të Durrësit, të dëgjoni dhe çfarë ai thotë. Megjithatë kjo është puna juaj. Sa të nevojshme. Qoftë ai ketë nevojshme thirrë këtu. Okay. Faktet kanë dalë para gjithë shqiptarit sot. Nuk doni. Dhe unë mendoj që shqiptarët duan të dëgjojnë sot nuk nga unë, nga analistët e nderuar, nga ju, që nuk doni. Jo të dëgjojnë njeriu që duhet ishte sot para prokurorit, jo sot. Nuk doni ta dëgjoni. S'kam nevojë ta dëgjoj. Qoftë ju keni nevojë ta dëgjoni, dëgjojnë. Regjia, lutem. Po. Dhe i thuani i transmetoni zotit Dako. Falënderimet e mia që donte të hynte në linjë. I kërkojmë ndjesje, s'mund ta futim. Dhe vijojmë te. Faleminderit zotit Dako. Që ju jeni i gatshëm të jepni këto sqarime. Suksese njëtë. Kryetari opozitës nuk kërkon suksese njëtë, thotë. Pa. Nuk do që të flasë. Unë ju falenderoj dhe ju kërkoj dhe ndjesë për mos vazhdimin e bisedës. Vazhdojmë të regjia të lutem. Judit, falenderoj dhe unë. Tani, po, kjo se për këtë, merë Të lutem, të lutem se regjia ndërprije. Vazhdojmë misionin me Dakon. Ndërprije. Oke. Oke. Tema e emisionit tonë. Se ka problemu të përbalem me një lev të krimit. Nuk e ka problem aty, po nuk të shkon jo, ty. Jo, po se vazhdojmë këtë mohabet. Nëse se ju do vazhdoni të flisni dhe ai nuk flet, atëherë do të detyrosh. Çfarë kisha për të thënë? Do të detyrosh mua, do të detyrosh mua të pej rolin e Dakos. Ti bëje? Po do ta bëj, unë jam vetëtar. Ti do të bësh pyetje. Biletë dy kolegët e mi bën gabim që nuk ndryn. Po. Por ai nuk është armik i popullit. Ai është kryetari i bashkisë dhe siç e deklaroi kryetari i opozitës, një nga njerëzit më të afërt të kryetarit të Partisë Socialiste. Edhe? Unë stira Lul Berishin. Po thirrë Edi Ramën. Thirrë Edi Ramën. Do ta thresë më Edi Ramën. Tani ta bëj. Po do ta thresë. Po dhe drama si ty është. Ta thrisë këtu në vend këtyre. Po dhe drama nuk del, po dhe drama. Po çfarë është? Nuk ka ndonjë ndryshim aty. E ke llogaritur. Dhe drama s'ka ndonjë ndryshim aty. Dakor. Kjo është puna tënde, qendrimi tënd, është etika tënde. Ju e dini këtë punë. Pra, të nderuar televizikues, tema s'ke thirrur Lul Berishën, ke thirrur pengun e Lul Berishës. Tani ju keni akuzat në... Unë nuk mund të hyjmë, zoti kryetar. Sot kam fakte. Zoti kryetar. Unë dhe shqiptarët sot kam parë fakte. Unë jam gazetar, kam një studio, dhe ju më respektoni atë, si që respektoni mjo. Dhe ju respektoj, dhe ju do të respektoni mua. Edhe njeri ju që pushkatojt, i të gjojnë dy fjallë të fa. Nuk është... Delë për para s'pas pushkatimit dhe thotë, falem i që po pushkatoni, unë do themë. Do viktimizosh këtë ti? Kushta që sot që ky ka firmosur. Si më paragjykon mua ti? Sot. Ti thua jam ato. Të gjitha. S'kam punë me të unë, jam thonë. Si s'ke punë me të? Ora ishte njëri rëndësishëm i Partisë Socialiste. Unë jam prokurori sot, jam kryetari i opozitës. Ai nuk është një. Nëse do të bësh debat si kryetari i qeverisë tu, kaq është. Po morëm vendim që e morëm. Vijoj më tek. Vazhdo. Nëse ke pyetje, nëse ke pyetje, nëse ke kundërshtim me qendrimin tim, parashtroj. Këtu. Gjatë bisedës do dalë. Parashtroj këtu. Gjatë bisedës. Ai do të përballet me prokurorin, unë këtu s'kam marrë si prokuror, kam marrë si kryetari i opozitës, qendrimet e mia i kanë bërë transparente para shqiptarëve. Nëse shefi i ti, ky i madhi, jo ai i vogël që kanë nxjerrë nga burku, ky i madhi do të përballet me mua,
Ke këllë që thire këtu, ka që thjesht është, në bëjmë debat këllë para shqiptarëve, hargjë minutajë. Të i themi, ma për të dojë të vijë. Vazhdojnë. Për dhe i më njëndën e ka, nuk është se keni në ndryshime, këpëton. A i nuk vjenë, sulli. Shijet. Po më vijë, sulli, si pas ka me në tjimë. Ti vjenë, më vjenë, po. Të më dhe që kemi ndryshme fare. Nuk e dim, kur bësh kryeminist, nuk e dim ato vish. Ta provosh? Se dim ato, nuk e dim. Po ta provosh, të dhe ja mundësim ta provosh. PD e hapur dhe e mbyllur. Kur kam qenë kryetar, 25 vjetë partia që përmbysi komunizmin, që ndërtoj, si tu ashtë, filloj të ndërton të tite bazët të sistemi të ri, sot kërkon të rihapet. Letë ndjekim, raportin filmik që ne kemi përgatitur për mbrëmjen e sotme, po, dhe vazhdojmë. Ky është Lulzim Basha, kryetari Partisë Demokratike. Nga kjo tribun, ai do u drejtohet mbështetësve të vet, të ardhur nga e gjithë Shqipëria, duke u dhënë lajmin për hapjen e partisë. Si forca politike që rrëzoi komunizmin, Partia Demokratike po feston 26 vjetorin e saj. Prej 3 vjetësh në opozitë, ajo po përpiqet t'u japë shqiptarëve një alternativë të besueshme qeverisjeje me liderin e saj të ri. Lulzim Basha u zgjodh 3 vjet më parë pas humbjes së zgjedhjeve nga Partia Demokratike dhe dorëheqjes e liderit të saj historik Sali Berisha. Duke marrë përgjegjësitë që vërtet në takojë, me një vendim të prerë kam vendosur t'jap dorëheqjen nga të gjitha funksionet e mia në forumet e Partisë Demokratike. Një muaj më pas, Partia Demokratike u përfshin në zgjedhje. Lulzim Basha ishte favoriti një gare përballë Sokol Oldashit. Nga shpirti, mendja dhe trupi im për të ngritur në nivelin e përgjegjësisë që kërkon ky çast vendimtar për Partinë Demokratike. Basha fitoi me mbi 80% të votave përballë rivalit të tij Sokol Oldashi, një proces ku votoi e gjithë antarësia e Partisë Demokratike. Ai u drejtua demokratëve pas fitores, se ai do të ishte një kryetari të gjithëve dhe një lider i një modeli të ri në Shqipëri. Ne do ndërtojmë një opozit krijuese, të fortë, ballore, por dhe alternative. Përgjatë rrugëtimit të tij 3 vjeçar, Basha është përpjekur ta liberalizojë Partinë Demokratike. Ta akuzuar shpesh si një parti pa demokraci të brendshme, dhe e drejtuar në mënyrë autoritare nga Sali Berisha. Hapjen ndaj shoqërisë, hapjen ndaj vlerave, hapjen ndaj rregullave, hapjen ndaj garës, hapjen ndaj mendimit lirë. Pas humbjes së zgjedhjeve vendore të 2015-s, Lulzim Basha futi në zgjedhje shumicën e degëve lokale të kësaj partie, duke ndryshuar drejtuesit në shumicën e degëve të Partisë Demokratike. Zgjedhjeve nuk ju shpëtoi as kryetari i Partisë Demokratike në Pogradec, i cili kishte fituar betejën elektorale me të majtët, por e humbi brenda radhëve. Reagimet e krerëve të degëve ishin të ashpra. Strukturat e Partisë Demokratike që kanë në krye një të kërkuar në Itali për krime të ndryshme. Për sa i përket emrit, nuk mund të prononcojmë. Pyesim Ristanin. Është personi që ka promovuar dhe ka futur në listën e Shtetit Bashkiak. Për interesa të ngushta, të jo më shumë se 15 vetave, cilët rregullisht kanë bërë opozitën brenda opozitës në degë, të futen e gjithë dega në këtë proces zgjedhor. Ndërkohë 6 muaj para zgjedhjeve të ardhshme politike, Tirana, Durrësi dhe Vlora, çuditërisht nuk kanë ende kryetar të degëve respektive. Ky është peticioni i shpërcjell edhe kryetarit Basha, për isë vërtetës nuk është marrë parasysh,
ku i kërkonim kryetarit të bashkës të rishikonte riorganizimin në Vlorë, antisatuori pa bazë me radhë me radhë. Është një parti e cila funksionon më tepër në llojin në stilin e një sipërmarrje politike, e cila ka elektoratin e vet, klientelist, dhe jo vetëm klientelistën, por klientelist. Nga kjo pikpamje nuk është se përbën një lloj dallimi të madh, që për doja të ndryshoj, do duhet ndryshoj gjithçka, përfshi edhe vet zoti Basha, i cili në një farë mënyrë është një tjetër, është në fakt përfaqësuesi i kësaj lloj mënyre të vjetër të bërit politik. Që ndryshoj, po doja të duhet ndryshoj vetveten, do thotë që duhet të jo të thjesht të hapet ose të bëjë ndryshime kozmetike, por do duhet ndryshoj rrënjësisht njerëzit dhe natyrisht pastaj edhe pjesa e ideve dhe programit. Gjithsesi, betejat më të rëndësishme të Lulzim Pashës janë betejat me të majtët në pushtet, të cilët morën një mazhorancë parlamentare të rrëmuese në zgjedhjet e 2013-s. Dy janë kauzat ku është përfshirë Lulzim Pasha: dekriminalizimi politikës dhe reforma në drejtësi. Dekriminalizimi duket i fituar nga Partia Demokratike dhe opozita. Kjo edhe për faktin se kjo kauz u krijua nga vetë opozita, por reforma në drejtësi e krijuar dhe e ndërtuar nga ndërkombëtarët, e ushqyer nga vetë Edi Rama nëpërmjet zyrës së Sorosit në Tiranë, po kalon përmes një labirinti dhe kalvari të mundimshëm. Pranverë do të festojmë miratimin e reformës në gjyqësorë. Reforma në drejtësi, e nxitur dhe e sponsorizuar sidomos nga amerikanët, i ka harxhuar thuajse gjithë energjitë klasës politike shqiptare. Ambasadori amerikan Donald Lu ka zhvilluar takime të shpeshta me kryeministrin Rama dhe kreun e LSI-s Ilir Meta. Diplomati amerikan ka zhvilluar takime dhe me Partinë Demokratike. Në çdo ngërç që ka pasur reforma, ai ka takuar Sali Berishën. Po pse? A nuk e di ambasadori Shëbas se Sali Berisha nuk është më kreu i Partisë Demokratike? Apo ndoshta jo vetëm ai, por edhe ambasadori Avlautin, si kundër dhe shumë militant të Partisë Demokratike, e shohin ende Berishën si shefin e kësaj partie? Dihet ajo që thëmë lutë i parë, Sali Berisha. Edhe mua. Leadership i PD-s nuk do të humbi kur. Zoti Sali Berisha është një ndër të parët që ka shu. Duket që Sali Berisha bën punën e vetë, ka atë pasionin e vetë. Berisha është simboli i Partisë Demokratike, unë nuk mund të shajë se është doktor, profesor, leqa flasin atë në për televizionë, për lider si Sali Berisha nuk i vjek t'i veni mo. Në kontekstin politik, lider të rëndësishëm të një partije politike nuk dalin e shkollaj nga skena, zakonisht kur dalin fare, përste, por nuk mund të rinë me një pozicion dytësor. Kështu është mënyra se si funksionon përgjithësi jeta një partije politike. Kështu që është e qartë që në momentin që Berisha është aty brenda, do të ketë ndikimin e vetë dhe do shkaktojë edhe një lloj dualiteti funksionimit pushtetit midis tij dhe Bashës. Duket se drejtimi i partisë që solli pluralizmin politik në Shqipëri është në një udhkryq. Kryetari i saj prej 3 vitesh nuk po arrin të jap drejtimin e tij të plot kësaj partie. Duket se hija e ish liderit Berisha është aty. Janë stekat e vjetra që Berisha i ka ngulur në parti dhe në grupin e saj parlamentar, që i japin një dritje të fortë fytyrës së Partisë Demokratike. Për aq kohë sa partia zhvillohet duke ruajtur një sistem të ngurtë, të fortë të klientelizmit, që nuk përfaqëson qytetarët e Shqipërisë, votuesit e vet, po përfaqëson thjesht interesat e vet elitës partisë, por nga ana tjetër edhe të militantëve të vet, që nga ky moment pastaj nuk ka shumë rëndësi se kush është në krye. Kjo është diçka e dorës dytë. Zoti Berisha është një figurë historike e Partisë Demokratike dhe tranzicionit shqiptar, dominon skenën politike, sikur ka qeverisur ashtu duke qenë opozit për mëse një çrek shekulli, dhe kështu që në kjo peshë nuk mund të shuhet me një të rënd lapsit, dhe për nga natyra dhe më nështë deputeti ma aktivi opozitës në parlament. Lulzim Pasha ka arritur të promovoj vetë si prurit të tijat dy sekretarët e rinë të Partisë Demokratike, Grida Dumën dhe Ervin Salianin. Por zërat dhe betejat e tyre opozitare mbeten ende në minorancë përball njerëzve të Berishës, të cilët janë kudo dhe në pozicione, por edhe në tonalitetin e të bërit opozit. 35% e kandidatëve për grupin e arshëm parlamentar të Partisë Demokratike do të vinë nga ju.
I ndodhur në agresionin publik të njerëzve të Berishës, Basha po përpiqet ta hap partinë për prurjet e reja, por edhe ndaj të rinj besimosh. Por a është një zgjidhje futja e 30 vjeçarëve në parlament? A ofrojnë ata ekspertizën dhe eksperiencën e duhur për të bërë ligje që forcojnë shtetin ligjor dhe që janë në dobi të shoqërisë dhe demokracisë liberale? Ku janë këta të rinj? Ku kanë studiuar? 3 shëgimia e Berishës, ajo që të gjithë e njohim, është aty. Në kuvend, vendos ai se kur ngrihen tonet. Kolegë deputet, ju lutem, zini vendet. Ruani etikën, kolegë deputet. Dhe her pas here, bën thirrje për revolucion demokratik. Çka nënkupton protesta dhe nxjerrjen e opozitës në rrugë. Ata grushtojnë në parlament ose përleshen me homologët e tyre të majtë. Duke hequr kostumin europian të Lulzim Pashës. Makiazhin që ai do të përdorë për të pudrosur Partinë Demokratike. Hera herës deputetët cilën si bodyguard të Berishës. Atëre ndërpritet seanca. Mendoj që opozita është në një gjendje të mirë, mendoj që e vetmja kartë në cilën mund të mbështesë shpresat e veta është njerëzit janë aq shumë të zhgënjur nga qeverisja, sa t'i qojnë votat drejt asaj. Problemi kryetarit të Partisë Demokratike Basha është problemi i kohës ti. Ai do i kohën e nevojshme për të konsoliduar dhe për të ngritur autoritetin e ti politik. Dhe zakonisht në kryetarit e partive kanë autoritetin e tyre kur kontrollojnë në një farë mënyre grupin parlamentar. Ky grup parlamentar është grupi trashëguar i Partisë Demokratike, nuk është grupi i kryetarit të Partisë Demokratike. E keqja më e madhe është se ekspertët e shohin të dobët opozitën e Partisë Demokratike në këto 3 vjet, pavarësisht korrupsionit galopant dhe kapjes së shtetit nga qeverisja e majtë. Nëse i hedhin një sy ekipit që kjo parti kishte 26 vite më parë dhe ekipit të drejtues që ka sot, vjetre një handikap shumë i madh. Vendin e intelektualve si Gramos Pashko, Azem Hajdari, Aleksander Meksi, Neritan Seka, Pjetër Arbënori dhe Preç Zogaj e kanë zënë Arben Ristani, Eno Bozdo, Fatbardh Kadili, Flamur Noka, Edmond Spaho dhe Edi Paloka. Por nuk mendoj se opozita ngjall në një lloj shpresë, as nga pikpamja e programit, ideve që ka, që janë shpesh kontradiktore, dhe as nga pikpamja e njerëzve, e personazheve që ofron. Kjo mbetet për në zgjedhjet e tjera ose në prag të zgjedhjeve të tjera për të parë cili do të jetë grupi me cilin Basha do të dali në fushatë zgjedhore. Duhet një kombinim mes atyre që quhen kontributën e vitet të Partisë Demokratike dhe prurjeve të reja. Partia Demokratike ishte shpresa më e madhe e këtij vendi, në momentin kur doli dhe natyrisht që ka bashkuar kategoritë mëdha e njerëzit. Në radhë parë gjithë ata që ishin kundër sistemit, ata jo vetëm ata që kishin vuajtur, por edhe ata që ishin kundër sistemit, edhe pa e vuajtur drejt për drejt përmes persekutimeve dhe burgut. Të gjithë këto shpresa mendoj që janë zhgënjur. Ja cilët janë sot formalisht drejtuesit më të rëndësishëm të Partisë Demokratike. Arben Ristani, pa ndonjë merit të njohur publike, akademike apo shoqërore. Po të kërkosh të gjesh diçka më shumë për të, gjen aty këtu, qëndrimet e tij si avokat, deri dhe i familjes së diktatorit Hoxha. Një tjetër njeri i rëndësishëm i kësaj partie, Eno Bozdo, sekretari organizativ që ka qenë 8 vjet zëvendës ministri i ekonomisë dhe 2 vjet të tjera si nënkryetari i Bashkisë së Tiranës. Profil ky, që nuk është se lën ndonjë gjurmë publike dhe politike në jetën shoqërore të vendit. Krahasuar me sekretarët organizativ të Partisë Demokratike të këtyre 25 vjetëve, ky shquhet si një profil publik shumë i ulët dhe pa ndonjë popularitet si brenda ashtu edhe jashtë kësaj partie. Ndërkohë, nënkryetarët e kësaj partie, Edi Paloka dhe Edmond Spao, edhe pse duken njerëz shumë të mirë, duken shumë larg profilit të dhjetorit të 90-s. Për të krahasuar me Gramos Pashkon, Aleksander Meksin, Genc Rulin e Arben Imamin. Ajo çfarë është dallimi kryesor i sot të masa kohë, është fakti që nëse në 91-shin, 92-shin njerëzit shpresonin shumë për PD-s, sot ka përshtypjen që nuk shpresojnë më. Të vetmit që e ruajnë marrëdhënien e gjallë me partinë është pjesa e militantëve dhe një pakicë njerëz që mund të jenë zhgënjur jashtëzakonisht shumë. Parlamenti 92-shit me mjaft
intelektual, duke referuar etiketës së vjetër të fushave përkatëse. Parlamenti 2013-ës, duhet të thënë, bëjmë një ligj për t'i dekriminalizuar. Lënhien e Berishës dhe me një ekip me profil të ulët publik dhe pa popularitet në shoqërinë shqiptare, Lulzim Basha u përpiqet të ecë përpara. Ai ka shpallur hapjen e kësaj partie, ndërkohë që zgjedhjet e 18 qershorit janë vetëm 6 muaj larg. A do t'ja dalë Basha të largoj hijen e Berishës dhe të zvëndsoj diletantët në leadershipin e tij, me figurat të cilat ofrojnë garanci për qeverisjen e nesërme të demokratëve? A do t'arri Basha të ngjallë shpresë dhe të bindë shqiptarët se do të ndërtoj një ekip të ndryshëm nga i Edi Ramës? Dhe mbi të gjitha, a do t'a lejoj Sali Berisha Partinë Demokratike të hapet? Dhe sa do t'a lejoj Vallë këtë hapje? Jemi rikthyer, ky është raporti filmik për mbrëmjen e sotme. Zoti Basha, një nga momentet më interesantë, mendoj unë, të raportit filmik ishte PD-ja e viteve 90, disa nga figurat më të rëndësishme, ikonat e demokracisë shqiptare të viteve 90, dhe Partia Demokratike sot. Ç'mendoni? E para, duhet ta them, mendoj që kjo përmbledhje ishte një përmbledhje opinionesh, kryesisht. Sigurisht. Jo faktesh. Është pikpamje jonë. Opinionesh. Pra tja, ka njerëz që mendojnë kështu dhe shliria e tyre të mendojnë kështu. Sigurisht. Ka njerëz që mendojnë këtë ndryshe. E dyta, duhet pranoj diçka. Partia Demokratike pas largimit të Sali Berishës ka qenë një sfidë shumë e madhe. Do të ishte mendoj për këdo, natyrisht ka qenë një sfidë e tillë edhe për mua. Për disa arsye. Për shumë arsye. Jo vetëm për largimin e Salit. Po edhe në gjendjen ku për shumë arsye. Sigurisht, shumë arsye. Po them momenti, po e përkufizoj pas largimit të një njeriu që u identifikua me këtë parti. Dhe e udhoqi atë për 25 vite me radhë. Ka qenë, pa dyshim, ka qenë një sfidë e madhe, një sfidë shumë e vështirë. Të mohosh këtë do të thotë mos njohësh realitetin. Por, Partia Demokratike ka 3 vite në një proces shëndrimi. Hapja për cilën unë flasë sot është një proces që ka nisur prej kohësh. Kishit një pytje aty, të cilën unë nuk e dija, sigurisht, po që një farë masë e kam anticipuar, parashikuar, kush janë këta të rinjë. Dhe ju rikëtheva disa prej statistikave të hapjes Partisë Demokratike në 2014-ën. Shkurt fare. Shkurt fare. Ju keni qenë, nuk e di nëse duket zoti Lubanja, zoti Bushati, jo, po ju keni qenë i pranishëm në nëntor të vitit 2013 kur u prezantuan 18 koordinator kombëtar. Po kam qenë. Po. Të cilët janë, nga cilët ka një profesor të asociuar, 8 me doktoratura, 18 prej tyre me master jashtë shtetit. Doktor apo jashtë se doktor me master, jo, me PhD, PhD në fushat e tyre. Jashtë shtetit, në universitetet prestigjioze si Oxfordi, London School of Economics, Bristol, Westminster, Sheffield, nga të gjitha nga Britania e Madhe, ENA, Science Po dhe Toulouse nga Franca. Westminster vetëm vendin ka të bukur, se nuk është shkollë e mirë. Bocconi, Bologna dhe La Sapienza, mos futemi në debatin të tjera, nga Italia, Bamberg, Bielefeld, nga Gjermania, Graz, nga Zvicra, nga Irlanda, universitetet njohura janë njerëz që kanë përfunduar këto kualifikime. Prej tyre, që nga prezantimi, njëri drejton sot Fondacionin për Liri dhe Demokracitë të Partisë Demokratike, dikush tjetër Kadija është sekretar për sipërmarrjen, Kliçi është kryetari i zgjedhur me një antar një vot me 12 primare, hera parë, shembull i shkëlqyeshëm i demokracisë brendshme tek Rinia Demokrate, me 3 kandidat, me një garë shumë të ngushtë. Tjetra Ina Zhupa është sot zëdhënëse e Partisë Demokratike, është njëkohësisht dhe pedagoge. Dy prej tyre, Leila Bosa dhe Sorina Koti, janë në Këshillin Bashkiak të Tiranës. Kryesia e re e Partisë Demokratike, sekretariati që ju përmendët, zgjodhët përmendën dy emra, në fakt 50% e sekretariatit përbëhet nga zonja, që është një risi për Partinë Demokratike, dhe 30% e departamenteve që përbëjnë kryesinë, 6 nga 22 janë po kështu zonja. Nga formimi akademik në kryesinë e re, pyetja ime zoti Basha jo, ishte, jo, mfal, tre janë fani sekond, tre janë profesorë, unë do të vit shumë shpejt. Ja, po, pesë janë profesorë të asociuar. Jo, shohim se sa kanë merr gjithë natën. Sekond, jo, një sekond. Ma merr gjithë emision. Mbarova. Ndoshta ke drejt. Mbarova. Ma merr. Pyetja është shumë konkrete. Mbarova. 13 prej tyre janë doktor shkencash. Dhe me karriera politike tani, nga këta që na kanë mbrojtur drama në këto 3 vjet, gratë ato aty. Një sekond. Është lemeri e madhe. Çfarë dua të them me këto statistika, që ndoshta e zgjata pak, kërkoj ndjesë ty edhe teleshikuesve. Dua të them që transformimi ka nisur
dhe transformimi prej fillimit është udhëhequr nga evidentimi i më të aftëve më të mirëve që është dhe kulti dhe mendësia ime e Lulzim Bashës si person, si qytetar, si njeri me një botë kuptim dhe shansin për të formuar një institucione perëndimore të arsimit dhe sot kryetari i Partisë Demokratike. Tani pyetja shtrohet. Vure disa prej figurave historike, ty vure Gramos Pashkon, vure Pjetër Arbnorin. Është vetë partia juaj, ëh? Është fenomen shqiptar. Vura Pjetër Arbnorin. Është në Maqedoni, është në Prishtinë. Po sidomos është në Shqipërinë. Cila është pyetja juaj, zoti Rakim? Pyetja është shumë e thjeshtë. Jo, jo, si e mendoni ju? Po. PD-n që përmbysi komunizmin e viteve 90 me figurat juaj në partia aty dhe PD-n me Ristanin, me Palokun, po. Me Flamurin që keni sot. Po. Në kryesi, jo këta që përmend ju doktorët që ju i keni vënë poshtë. Doktorët lart. A mund të na bëni një krahasim të doktorëve lart? Doktorët e në viteve 90 po. Me doktorin e madh në krye dhe doktorët sot. Shumë mirë, e kuptoj. Dhe bëhet mirë që bisedat bëhet me skepticizëm till, sepse disa e mendojnë këtë mënyrë. Detyra ime, detyra. Dy gjëra. Po të marrësh figura historike, si Gramos Pashko. Mos mora fanolin tani. Po më fal tani, do më lësh flas apo shike hallën. Do të vazhdoj të tikim. Po ti më bash. Do bëj recitim. Mendoj që ti edhe ti do përgjigjen apo jo. Natyrisht. Kam ishtre. Natyrisht. Po. Po të marrësh figura historike. Figura të cilët pse janë bërë historike? Kur thua Gramos Pashku, nuk është më thjesht profesori ekonomisë, është një figurë historike, ka një peshë historike. Pjetër Arbnori, Preç Zogajin, vure disa emra aty. Sigurisht Sali Berisha, Azem Ajdarin, kishte disa figura. Patyshim Gens Rulin, Ben Imamin, vure disa figura të rëndësishme aty, historike. Ato janë kthyer në simbole për shkak të rolit që kanë luajtur ato vite. Por un kam folur me shumicën prej tyre dhe më kanë thënë që në ato fillime nuk e kishim iden se çfarë është ekonomia e tregut. S'dinim çfarë është demokracia, e dinim si fjalë, nuk e njihnim. Dhe nuk mund t'i vije faj për këtë, sepse ishin produkt deri në atë moment i një Shqipërie të izoluar dhe të mbyllur. Sot me të vërtetë këta që përmenda un, dhe mund t'i përmend me emër e mbi emër, nuk janë kaq të njohur për publikun, nuk kanë mbi supe dhe në kok aureolën, dafinat, shkëlqimin e një ndryshimi të madh epokal si ato ku figurat e tjera historike luajtën një rol. Nga pikpamja e aftësive, janë produkte një kohe tjetër. Prandaj ti përmenda universitetet, janë produkte një mendësie tjetër. Cila është kjo mendësi? Që përmendimi tim është ajo që shqiptarët duan, që kërkojnë. Aty ku duhet të shkojë Shqipëria dhe nga që s'po shkon Shqipëria, po ikin shqiptarët nga Shqipëria drejt kësaj mendësie. Nuk është më mendësia autokratike e karizmës, e zeosit, siç e theti, siç më akuzove pak përpara. Është një mendësi e racionalizimit mendimit politik. Cili është qëllimi i politikës? Ti shërbej interesit publik, ta bëj jetën e qytetarëve më të mirë. Në mos më të mirë, pak më të lehtë, jo më të vështirë. Dhe si i shërbehet kësaj? I shërbehet përmes aftësisë, talentit, integritetit, përkushtimit. Ekipi i ri i Partisë Demokratike është një ekip i zgjedhur, nuk është një ekip i emëruar. Nuk është edhe një ekip historik, sepse disa prej tyre çan vet, nuk i emëroi njëri. Çan vet, dolën krye lëvizjes, u konfirmuan, disa pastaj u ndan nga Partia Demokratike, pati zhvillime të vrrullshme. Pati hapje, mbyllje, hapje përsëri. Ekipi i ri i Partisë Demokratike është një produkt i votës. I votës së lirë, janë të gjithë të votuar. Kjo është një risi. Dhe është një risi që unë e sjell, e kam premtuar në fushatën time për kryetar, që ju e reflektuat aty, dhe që është e para fushatë e vërtet në Shqipëri. Secili mund të mbajë mendimet e veta, por kjo është një garë e vërtet midis meje dhe të ndjerit, kolegu dhe miku tim Sokol Oldashi. Ishte një garë e vërtet, e transmetuat ju 18 ditë me radhë garë. Po si u asje ti? Në ku 18 ditë. Nuk u konsideruat ti. Më vjen keq, ju më thoni opinionin tuaj, por fakti është që edhe kjo media ku ndodhesh ti sot, dhe ajo tje ku ke qenë dje, kanë transmetuar një garë. Unë s'kisha dyshime që fitonit ju. Një garë pa precedent, s'ka rëndësi. S'ka rëndësi. Gara ishte e pa precedent deri në atë moment, një garë e vërtet. Pra, Partia Demokratike është një parti në ndërtimin tim, e cila është përfshirë në një proces. Dhe pyetja e vetme që shtrohet këtu ose pyetja vetme, pyetja do bëni shumë, jam i sigurt, po pyetja kryesore për mua është. Edhe do të flasin ai. Po, e mbarova. A është kjo frym e votimit, e hapjes, e evidentimit përmes votës antarësisë, diçka që i shërben interesit publik apo jo? Vëzhgjoja. Jo, unë kam problem me këtë lloj diskutimi, sepse mund ta kish filluar ndryshe. Me realitetin, po me që e fillut nga figurat historike, unë po të them që problemi me i madhë janë pikrisht ato figurat historike, që PD-ja është kështu, që ju i qytët figura historike, duke fillut që nga Sali Berisha, Gramos Pashko, e me radhë që përmëndi, zotëria. Sepse, është realitetin që shikojmë një institucion, se institucion është PD-ja, funksionon gjithnjë e më mirë, kur themelusit punojnë mirë. Në qofë se institucioni shkatronë
një vend, atëherë ç'a figura historike po flasim? Po dini se ikën ata. Ti e di që Gramoz edhe po flasim për Gramozin. Gramozi nxori çeku i bardh, kupton ti? Hajde tha hiqni shkatruan gjithë ekonominë. Për shembull, ha? S'po flasim për Sali Berishën, se Saliu ka mëkatet se vazhdoi. Po edhe këta që quheshin si më të mençur, kupton? Se këtu ka pasur probleme thelbësore, mendoj unë, që këto figura që ju i quhet historike kanë përgjegjësi të madhe historike për gjendjen e Shqipërisë që është kështu. Dhe unë jam shumë dakord me atë që thot Basha, që këta që janë tani mund të jenë më normal se mund të dinë ca gjëra më shumë se ata atëherë. Megjithatë, për mendimin tim, çështja më e madhe që ka pas Shqipëria nuk janë dijet, po është një lloj imoraliteti i politikës që nuk po dimë dot se si dalim. Domethënë, ore mund mos dish sa gjëra, po shkon e pyet atë që e di. Po jo vetëm që këtu ka një arrogancë që s'pyesin atë që di, por e keqja më e madhe është bëjnë keq, lidhen me ata që s'duhet lidhen, edhe e kanë shkatruar vendin, sepse unë nuk fola për këtë Lul Berishën, s'mudha rasti, po problemi i këti Lul Berishës dhe i kapjes së krimit dhe vajtjes së krimit deri në parlament, unë nuk e shikoj si një gjë që ndodhi me Edi Ramën kështu befas. Është një proces që ka filluar që atëherë. Po pse më qa ishin piramidat? Ku ishin këta që thua ti? Qa ishin piramidat? Se s'dua të zgjatëm. Në kone e partë sa Liberishës, kupto? Që ti miquan historike ti këto figurë. Po mërëmi me historinë shumë. A kishin dhe tyrë këta? Do flasim për sotë për nesa, pra nda pra, pra nda pra. Po e filloj historike. Tani, për pëdën, për këthyrë të këpëdëja, tashi dera është hapur. Është hapur dera, thuhet. Problemi është kush po hyn aty? Kush hyn? Sa hyn? Cilët hyn e para, që është një pyetje e rëndësishme. Se pse hyn? Dera është hapur. Dera mund ta hapun, po s'vjen njerëj e para. S'm vjen njerëj në shtëpi. Pse s'm vjen njerëj është pyetja pastaj. Pse s'm vjen njerëj e para? Po tarin pyet. E dyta, këta të rit vërtet janë këtu. Po këta të rit kanë një problem. Keni dëgjuar një nga këta të rit bëj një kritikë për gjithë kaluarën e PD-s, për Sali Berishën, për Shuhapur. Se, unë mendoj që problemi këtyre trimit që thatë ju janë për një profil të ullët, vjen nga fakti sepse dominohen nga pushteti, nga Zeus, si që thejë ti, kupton ti? Dhe, po që se nuk del me personalitet profilin të arrush të ullët, se të ta duan profilin të ullët, liderët, që të komandojnë. Ky ka qenë dhe mbetë problem, jo vetëm i PD-s, edhe i PS-s në Shqipëri përgjithsisht. Ata njerëz duan. Bushat, dhe jo, unë kam këtë, do me thënë, unë jam dakord me atë që na parashtroj Zoti Basha, pra që ka një fluks njerëzish të ri në Partinë Demokratike, unë nuk i di si vite tyre, por mendoj që edhe fakti që unë, ju, Lubonja, publiku, nuk i di aq mirë si vite tyre, është problemi thelbësor i Partisë Demokratike. Pse e them këtë? Po të pyesni ose po të bëni një sondazh të thjesht, me çfarë identifikohet sot PD-ja e re Zotit Basha? Me fjalimet e Berishës në parlament, apo me ata listën e njerëzve me universitete europiane që na përmendi Zotit Basha? Pra, hapja e dyerve nuk është një proces i futjeve të njerëzve në seli, po është procesi i ndryshimit të frymës të një partie. Dhe pyetja që kam unë sot është, këta njerëz tri, a janë bërë rrym dominante në PD? A e kanë ndryshuar fytyrën, frymën e opozitës? Unë mendoj që jo, dhe prandaj mendoj që nuk ka shumë vlerë t'i përmendim ata si statistika, përsa ko ata nuk janë imponuar si frymë dhe si prurje re. Blok publicitar shumë i shkurtër dhe rikthehemi. Jemi rikthyer. Zoti kryetar, e keni fjalën, por debati është ky, ëh? Sigurisht, sigurisht. Po mendoni që ju do të ju përgjigjeni këtyre dhe këta do ndrojnë mendim tani. Këta kështu më mendojnë edhe pasi përgjigjesh dje, kupton? Ju folni atyre që keni. Vazhdon. E para, kjo është një opozit me një produkt thelbësor. Nuk më takon mua ta them, por më na e thua?
nuk më takon mua ta them, por ndoshta është nga opozitat më të suksesshme në vend. Dhe emisioni kishte cekur disa prej çështjeve që ne kemi arritur të, pavarësisht se nuk kemi numrat në parlament, t'i kthejmë jo thjesht në kauza, por edhe në fitore për shqiptarët, për interesin publik të shqiptarëve, jo thjesht për Partinë Demokratike. Siç është çështja e dekriminalizimit. Siç është problemi i reformës së drejtësisë që nisi si një përpjekje për të kapur drejtësinë, por falni sistemit ton me 22 korrik u përmbyll si një reformë e standardeve europiane. Dhe për cilën s'është përmbyllur akoma në sensin kushtetues. Siç është çështja e drogës, që kur ne nisëm ta denoncojmë me protesta të shumtë me denoncime konkrete, të shumtë ishin ata edhe në media që na përqeshtin. Bënin humor, mushkonjat e tjerë e tjerë. Këto janë çështje të interesit publik. Pa denoncimin ton, pa rolin ton aktiv, asnjë prej këtyre çështjeve nuk do të kishte arritur në pikën ku është sot, me një ligj për dekriminalizimin, i cili e vërtet është bllokuar nga ky kryeminist, po do të zbatohet e ardhmja, është zbatimi i këtij ligji, jo bllokimi i këtij ligji, me një reformë drejtësi, e cila nëse zbatohet sipas përcaktimeve kushtetuese, ka të gjitha shanset t'i ofrojë shqiptarëve, gjyqtarëve dhe prokurorëve që nuk mbrojnë, por dënojnë krimin dhe korrupsionin, dhe me një alarm të madh për një të keqje të madhe kombëtare, për një rrezik të jashtëzakonshëm, siç është e keqja e drogës për Shqipërinë. Jo vetëm kaq, ne kemi qenë dhe propozues. Kemi propozuar në dy buxhete radhazi amendamente vetëm ta mbaroj këtë. Jo, po pra, se vetëm ke çështja tani të kthehemi. Kemi fryt të hapjes, jo sukseset e PD-s. Po, ke drejt. Ne kemi patur pra produkt thelpsor tek hapja. Absolutisht që ka patur hapje dhe hapja vazhdon. Kemi deri tani të flas. Po, dhe kemi kam me qindra të rinj dhe të reja në Tiranë dhe në rrethet, të cilat dhe jo vetëm të rinj mosh, të cilët janë afruar në një kohë kur Partia Demokratike nuk i ofron pushtet. Nuk i ofron mundësi, i ofron vetëm sfida. Pse kanë ardhur? Disa prej tyre kam një person, do t'i them vetëm emrin, Jonida, është menaxher i lartë në Bankën Credit Suisse në Zürich. Dhe ka shprehur dëshirën të angazhohet e t'jap kontributin e saj në Tiranë. Është vetë ofruar, më fal, një sekond. Amerika, një sekond. Tirana, një nga këto Jonida. Një sekond, një sekond, një sekond. Këto janë vlera. Jonida Seseri. Këto janë vlera të cilat nuk i ka krijuar politika. Janë vlera të cilat kanë ecur vetë në jetë. Janë njerëz të cilët kanë çarë në jetë me vlerat e tyre dhe din të dallojnë hapjen e vërtet, din të dallojnë vlerat e vërteta që ofron një parti nga mundësia për të bërë një karrierë të shpejtë personale me përfitim personal. Hapja s'ndihet kjo frymë. A ka mundësi të lutem se ky është opinioni yt? Po, se dhe unë prandaj u shtrova dhe po pres përgjigje. Po, e merr përgjigjen, po besoj respektojmë faktin që u flasim dhe qytetarëve, po jo. Padyshim, për ata e kemi debat. Cili është procesi? Kjo është e rëndësishme. Procesi është procesi ku në Partinë Demokratike të ofrohet mundësia të ecësh përpara përmes votës, duke evidentuar përmes votës më të mirin, më të aftin. Këtë kam bërë në zgjedhjet e brendshme, që dy aspekte ka partia, drejtuesit dhe njerëzit që ofrojnë për funksione publike. Për drejtuesit e Partisë Demokratike, unë këtë kam ofruar. Dhe kjo natyrisht ka gjallëruar dhe debat, ti patë kryetar apo ish kryetar, të cilët kritikonin hapur kryetarin e partisë apo figura tjera drejtuese. Ndryshe nga ajo që u tha këtu nga zoti Lubonja që nuk flet njerëj me kritik për Sali Berishën, po Sali Berisha s'është më kryetari. Jam unë kryetari dhe ja ku i ke këta njerëz, nuk janë të fshehur. I bëjnë për intervista me sfondin e Partisë Demokratike nga mbrapa. Ky është një tipar i partive moderne, i partive europiane. Në partitë europiane nuk është tabu që me stemën mbrapa të PD-s të kritikosh drejtuesit e PD-s. Ja ku i kishe. Prova ishte këtu, në këtë sallë. Që ishte provë ndryshimit në Partinë Demokratike. Ti ke qenë kategorik në emisionin e kaluar që kjo s'ndodhte më përpara. Pa rëndësi ka se çfarë mendon ti, çfarë mendoj unë për këtë. Fakti është që sot kjo ndodh dhe është norm. I vogël zoti Bash ajo s'është kështu. I fal një sekond, një sekond. S'ka rëndësi. Partia Demokratike në për vite të tëra, po. Në fillimet e veta, në vitet e para ka mbledhur ata intelektual që Shqipëria, edhe me atë padijen. Pikrisht. Thoni ju që nuk e njihni ekonominë e tregut, po kthehemi te gjëra tjera, po flas për diçka tjetër. Pa dyshim. Dhe kjo është sfida ime. Dhe unë jam edhe kjo është sfida Partisë Demokratike, të thith më të mirët, të cilët i shërbejnë interesit publik sipas vlerave që ndan Partia Demokratike. Jemi dakord që me këtë që shikoj tani të lutem. Krye. Të lutem shumë. Jemi më shumë dakord. A ka mundësi të bëjmë një normal e the pyetjen për të përgjigjen? Jo, s'ka pyetje unë. Ke debat. Të thash ç'mendova. E dëgjova. Ç'mendoj. Ti mendon? Po. Ti vazhdo. Hapja dhe vota. Këto janë detyrat e mia. Ti jap mundësinë çdo kujt
Dhe hapja ti të vërtet, si shta Zoti Lubonja, mos jetë një hapje kush po vjen. Kushdo që dëshiron të vi, të ketë instrumentat për të konkuruar për qenë drejtus Partinë Demokratike, apo përfaqësues publik në emër të Partisë Demokratike. Ky është thelbi i mekanizmit. Nuk ka ndonjë magji të madhe. Kështu funksionojnë partitë moderne europiane. Dhe me që po flasim për këtë, që ndoshta s'është tema më akute se shqiptarët sot kanë problemin e varfrisë, e të bukës gojës, e të dritave etj etj, po me që po flasim për këtë, se akute s'është, po e rëndësishme është, akute për të ikë nga partitokracia, për të ikë nga partitë banda siç thotë Lubonja, me që kemi bërë dhe replika publike për këtë, dhe për të shkuar në parti që i shërbejnë interesit publik. Këtu nuk besoj se kemi dilemë. Parti e mirë për Shqipërinë është ajo që i shërben interesit publik. Si do të shërben interesit publik me shkop magjik? Jo pra, duke evidentuar, duke vënë në krye të partisë dhe figura që konkurrojnë për vendet publike, për deputet, për kryetar bashkie, për këshilltar bashkiake, për çdo tjetër, më të mirë. Si do të arrijmë deri aty? E para punës, duke mos patur kufizime, duke mos patur pengesa, pamundësira, duke i ofruar mundësi çdo kujt që dëshiron të konkurrojë, dhe e dyta, duke vendosur votën themel. Votën në themel të përzgjedhjes. Këtë kam bërë. Shumë përgjithshme tani bash. Si e përgjithshme? Sepse se kupton, sepse se kupton, sepse që më falni sekond. Ti do të flasësh për emra. Ti do të flasësh për emra. Për çfarë? Ja pikërisht sepse unë flas për procesin. Burokratike. Jo, s'është burokraci. Nuk ka rëndësi si organizoni ju brenda zyrave. Ti këtë s'kupton. Sa rrezaton kjo në publik? Këtë nuk kupton ti. Publiku njeh partinë e Sali Berishës ditën e njëjtën në parlament. Ky është mendimi yt. Dhe padyshim që Zoti Berisha ka një profil të lartë publik, ka një stazh të jashtëzakonshëm politik, ka një profil publik. Dakord, nuk pra, nuk merr fund kjo as me dorëheqje, nuk as me dekrete. Ne po, der, nuk dhe, po, padyshim që nuk është kjo çështja. E shikojmë. Çështja është diku tjetër. Çështja është diku tjetër. Çështja është sfida është si transformohet një parti. Për ti që kjo sfida juaj e brendshme. Ta mbaroj? Po kjo sfida juaj po, pra, e brendshme. Si transformohet një ne që jemi si Zoti Bushati se po flasim edhe me qytetarët. Ne që jemi jashtë. Ti zgjedh të shohësh atë që do të shohësh. Nëse ti do, nëse ti do të shohësh. Ti do të flasësh me ne tani, shikoj. Një sekond. Po do flasësh me ne tani, ne do flasim pastaj. Edhe ne flasim me qytetarët tani. Ti japim përgjigje pushatit. Më lër të flas me qytetarët, ty s'je miting. Po bëri pyetje njëri. Po s'bëri pyetje, ai po thotë, nuk po e shoh dot. A bëri pyetje më pushat? Shpjegoj asi po shikon. Po mirë, dakor. Përgjigje më pushat, apo do të japim përgjigje ekipit. Jo, jo, jo. Zëvendës presidenti. Po jo, e më. Bëjmë shaka. Okej. A mundet? Ja, a mundem Zoti Lubonja se pështoj. Sfida, kjo është, si ta bëjmë një parti në kushte normale ti përputhet sfidave të shoqërisë dhe në kushte anormale siç është vendi sot ku ka sfidë promovimin e personave me rekorde kriminale, trafikanti, hajduti, vrasi, po bëhet deputet, po bëhet drejtor, po kap pasuritë e vendit, po dikton vendimarrjen. Në këto kushte cila është sfida Partisë Demokratike? Përveç përballjes së denoncimit, a ka mundësi ta mbarojë identitetin dhe pastaj? Po çe? Po flet gjithkohës. Po pse? Në qoftë se ndo prisni dhe smleni, smleni të marrë vendimin e garantuar. Po, unë jam thënë tonë vetëm mendimet tuaja, po bëjmë edhe kështu. Unë bashkë një mendim tuaj sot dhe ju kthehem nesër. Ne po përpiqemi të bëjmë një shënim, por nuk po gjejmë. Mos parë çiko, mos u bë cinik, se cinizmi nuk të çon kërkum, as ty as Shqipërinë. Po ja. Unë mi kuptoj, sepse domethënë politika është i ka velur, i ka mërzitur njerëzit. Ha? Po ne nga ty prezim ndryshe, ndaj të ngacmojmë. Po pikrisht, nga që un jam ndryshe, jo vetëm për ndryshe. Dhe po bëj diçka ndryshe, duhet ta kuptoni që është ndryshe. Po, sepse ju kërkoni, një produkt që s'mund të jetë veç tjetër përveç se një partie thellësisht demokratike me demokraci të brendshme dhe pastaj më akuzoni mua pse un kam vendosur këtë apo s'kam vendosur atë. Jo. Këtu ka një paradoks. Doni që unë cilëm si autokrat, them ky të iki, ai të vi. Nuk ka ndryshuar kështu shoqëritë. Shoqëritë ndryshojnë në bazë të normave dhe vlerave. Ta dash fjalën edhe një fjali. Në bazë të normave dhe vlerave. Cilat? Të lash fjalën time, më fal, të shprehem. Mos u merr me vogël çira rakipi. Në bazë të normave dhe vlerave, cilat janë normat dhe vlerat që un kam vendosur në themel të Partisë Demokratike si kryetari i saj? Hapja do të thotë që askush mos të ketë pamundësinë për të konkuruar. Dhe vota, që do të thotë që vendimet në këtë parti merren me votë, nuk merren me diktat. Këto janë qarta. Vazhdo Zoti Lubonja. Tani, jo, unë desha të them këtë. Okej, kjo, si shtatë dhe Bushati është pjesa e brendshme si funksionon partia. Unë jam një qytetar që kam shqetësime të mëdha, apo jo, në këtë vend ku po jetoj dhe që kam pritshmëritë e mia nga opozita ose nga politika, apo jo? Sigurisht. Un po e nis bisedën në këtë mënyrë. Dhe sigurisht jam shumë i revoltuar me shumë çka që po ndodh
sot me këtë arrogancë të papar, me krimin me gjitha me radhë, me një këtë mashtrim kështu të paturpshëm, apo jo? Që na bëjnë këta që kemi në pushtet dhe kërkoj shpëtim. Apo jo? Kur kërkoj shpëtim është pak a shumë do të drejtohem tek forcat që ekzistojnë. E para gjë që mund them pozitive është shumë mirë që është opozita, se keni ngritur zërat si shtatë ju, dekriminalizimi, drejtësia, droga, gjithama. I keni ngritë, okej. Okay. Deri këtu, dhe shqyrë që i thoni ju, sepse jeni forcë organizuar, ne jemi qytetarë, qytetarit s'ka fuqi, shqyrë që është opozita. Kjo është e para. Por, ama, kur vjen puna tek ndjeshmëria që ka mund si qytetar, se sa mund dhe mund duke përdorë, po e them përdorë, dhe shi, këtë e opozit, apo duke e mbështetur këtë opozit, ta ndryshoj këtë situatë, ose jo, këtu kam pikpytje shumë të mëllaja, dhe pytja e madhe që ngrihet është kjo, se kjo që thoni juve, kjo mund të zgjasë edhe 6 vjetë, dhe 8 vjetë, ndrohet pak nga pak partia, vinë të ri, vinë njerëz me mendje. Këtu ne kemi dhe nevoja urgjente. Sigurisht. Tani çan ndodh? Unë, për shembull, në këtë situatë që është, unë do doja një opozit që ta ndiqnin njerëzit në rrugore dhe të bënin gjëra që tash se këtu po bëj jo politikli korrekt që i thonë, po unë për shembull atë sheshin Skënderbej aty, po të kishte një opozit tjetër, unë e kisha shemur gjithë komplet çfarë bërë, është e dhunshme. Është e dhunshme. Edhe le të dilte ku donte, ku donte. Për shembull, ha? Tani ju se keni fare këtë fuqi duket, domethënë këtu kemi ngelë të llafet, ka marrë llafet, ka marrë denoncimi. Ju thoni denoncimi, ai Lul Berisha doli, nesër ai mbështet këta katë fortët e vetë rrotull, rrotull të merë votën dhe çështja shtrohet kështu, si ti dalë unë aty. Me, dhe në këtë aspekt, unë shof pse kjo opozit nuk me jep mua këtë forcë, këtë mbështetje. Dhe nuk është se e gjejtë e Sali Berisha. Për Sali Berishën, kur herë fletë në parlament, sa herë delë që thotë Bushati, unë kam një problem shumë të madh, sepse i është dhënë dy herë rasti. A mos ti përzim gjë se foli shumë gjatë. A mund të merrem me tre çështje që ngritën? Tani kjo është çështja. Mund të merrem me tre çështje që ngritën dhe pastaj vazhdojmë, lutem. Ta bëjmë debat. Radhë parë le të bëjmë dakord që është një lajm i mirë për shqiptarët, po dhe për opozitën, që këtu po diskutohet për kërkesat e opinionit publik, tuaja si analist ndaj opozitës. Pse? Askush nuk ka më shpresë te kjo qeveri. Askush nuk ka më shpresë tek establishmenti politik që jo vetëm por tek gjithë kjo oligarki që keni edhe ju mbrapa, se kur është pyetja pse juve s'ngjallni besim. Kjo është pyetja. Jo, jo për ta sqaruar. Mos ta bëjmë kështu, se po ta bësh çakt mbyllur, ti do të thotë që mohon mendimin tim. Jo, jo, po. Okej. Pra, lajmi i mirë është që pritshmëria është tek opozita. Dhe unë këtë e varet cila opozit, më fal. Ëh, se këtu pastaj ka opozita të tjera. E pra, se un mirë pra, jo, s'flasim vetëm për këtë, jo, un flas për një opozitë. Po dëgjoj dhe mbaj shënim, mbaj vetë shënim dhe bëni debat tamam. Okej, bëjmë për të sqaruar mendimin, më fal. Për ta sqaruar mendimin. Okej. Okej. Pa pra. Pra, lajmi mirë dhe një herë për herë tretë është që po shtroni kërkesat ndaj opozitës. Për mua është lajmi mirë që po lind opozita e treja, për shembull, tash. Pse ta marrim kështu, çe? Un s'mund të më ndryshosh fjalët, kupton? Prandaj s'po ndryshoj fjalën, s'po komentoj ty. Mirë, okej. Un s'po komentoj ty. Ti po më komentoj mua. Jo, unë okay, po thoja... Atër unë s'po të komentoj, rrim në këtë debat se i po i mërzisim njerëzit me cicë mice. Jo... Të lutem, zoti Lubonja. A se dhe monolog të lajmi, njerëzit? Po ti sa po foli dhe unë bajta shënima? Në regu, në regu, në regu, në regu, jo do të lëmë, të lëmë, të lëmë, logik do të themon, ti po gjete pas taj thuje të... Lajmi i mirë është që ju keni kërkesa në opozitës. Ky është një lajmi i mirë. Si keni vetëm ju, i kanë qytetarët pritshmëritë ndaj opozitës. Kjo është një shenjë. Kjo është një shenjë që shqiptarët duan ndryshim. Dhe unë i kuptoj këtë pritshmëri ndaj opozitës. I mirë kuptoj. Mirë kuptoj edhe skepticizmin. Mirë kuptoj edhe mosbesimin. Fakti që këta kanë bërë këto që kanë bërë këto tre vite, nuk vjen si avantazh për opozitën. Ka shbërë besimin tek politika si instrument ndryshimi. Dhe të shkatrosh besimin tek politika si instrument ndryshimi demokraci, do të thotë të shkatrosh besimin tek e ardhmja. Sepse rrugë tjetër për të ndryshuar në demokraci përveç politikës që i shërben interesit publik nuk ka. Dhe këtu un kam diçka një bot kuptim kretë ndryshë nga ajo që u parashtruan nga parafolsi. S'dua ta personalizoj me që po flasim edhe për qytetarët. Pa dyshim që opozita përdor dhe instrumentin e protestës. Dhe shumë për këtyre protestave janë dhe përballje force, siç ndodhi me betonizimin e parkut të liçenit.
monopolin e forcës e ka shteti. Dhe me dhunë, aty u dhunua opozita, u dhunua deputetët, u dhunua figurat politike, u morën burgosen. Qëndruan për interesin publik, nuk shkuan aty. Madje për interes qytetar në këtë rast, jo thjesht interes politik. Por dhe politik. Mungesën e transparencës, investime korruptive e tjere tjere. Por çfarë pritet nga një opozit që ka një vizion për një Shqipëri moderne? Pritet mobilizoj muskul të thyë gjamë, ja më falë, më falë, më falë, më falë, më falë, më do më barëme ndimin dhe ti bëj gjithë shka. Të revoltuar. Po, është një koncept i vjetruar në pikpamentime, e janë i ta diskutojmë. Është një koncept i vjetruar. Pa dyshim protesta mbetet një teknik e opozitës, por nuk është qëllim vetë vete. Nuk është qëllim vetë vete. Qëllimin vetë vete është i shërbej interesit publik duke frenuar arbitraritetin, abuzimin, dhe duke hapu shtigje të një politike në shërbim qytetarit. A e kemi bërë këtë? Po e thatë. Ne nuk është se kemi ngritur vetëm zërin. Ne kemi imponuar një ligj për dekriminalizimin unik në Europë. Unik në Europë. Aty e keni deputetet. Zbatimi ligjit. Aty e keni Roshin. Zbatimi ligjit. Zbatimi ligjit është sfida. Në fund fundit, ideja se opozita ka një shkop magjik, është një ide për mendimin tim irreale. Shkopin magjik e ka qytetarit, quhet vota. Dhe opozita ka detyrën që qytetarëve t'i ofrojë alternativën për të votuar. Ne këtë kemi bërë. Ke nga njëra anë Elvis Roshin, Edi Ramën, Armando Prengën, Klement Balilajn, Lul Berishën e shumë e shumë dhe Edi Ramën që i mban bashkë. Ke një opozitë që ka dalë qartë kundër tyre, me ligj, me qëndrime dhe me alternativë. Ke një Shqipëri të mbuluar me drogë. Ke një opozitë e cila ka dalë me një alternativë për të nxjerrë Shqipërinë nga kjo fatkeqësi. Si, e para duke prishur paktin e krimit me politikën. Po s'prishëm paktin e krimit me politikën, problemi i drogës do të jetë më i madh. E dyta duke rivendosur kontroll të rrept kufive tan, duke përfshirë moratoriume, të cilat funksionuan. E treta duke dhënë mundësi fermerëve. Dhe të gjithë atyre që sot bukën e fëmijëve tyre nuk kanë ku ta sigurojnë prandaj kthehen tek droga, të kenë mundësinë të krijojnë mirëqenie përmes djersës punës tyre, duke mbështetur bujqësitë me subvencione etj etj. Pra Partia Demokratike ka dhe alternativën, ka dhe platformën. Kjo është detyra e opozitës moderne. Nuk është detyra e opozitës moderne të mblidhet dhe të shërbejë sheshin Skënderbese. Nuk ka asnjë vlerë. Po e thash në mënyrë figurative atë. Atëherë, po ne konceptet po rrajmë. Ja, të mbledhësh njerëz aty. Cila është politika? E din këta se si trembë. Flasim për mjetet politike. Kesh fuqi me mbledh njerëz. Flasim për mjetet politike. Ti po flet për mjetet parapolitike. Jo, jo. Po flas për mjetet politike. Që mund demonstratat me miliona me mira njerëz në shesh i ke gjithmonë i ke në Amerikë, i ke kudo më. Po ku ka çështë më, i ke pas zezakët, që dalin zezakët, vritet një zezak aty, dalin shkatrojnë. Çfarë lidhje ka kjo? Si, fal një sekond. Si ka lidhje që çka? Po çfarë po thuati që Partia Demokratike ka kazerma? Jo, që si ka kazerma me militant demonstrues dhe nuk i nxjerr në shesh? Dalin njerëzit absolutisht jo. Partia Demokratike ka detyrën të frymëzoj shpirtin e protestës. Pa të po flasin. Të frymëzoj shpirtin e përbandës. Dhe kjo është një detyrë e vështirë, çdo rrethan shumë e vështirë në rrethanat e sotme, se ju përballeni ditë për ditë edhe si njerëz të medias, se me çfarë regjimi hibrid po përballemi ne. Pra këtu, po kjo është një detyrë e imja si opozitar, është detyrë e juaja. Detyra juaj është ndihmoni këtë përpjekje, jo të bëni opozitën e opozitës, sepse unë kam thënë edhe më parë, opozita e opozitës është via e fundit e mbrojtjes së qeverisë. Në këtë rast nuk kemi duke bërë opozitë. Okay. Edhe një herë e përmbledh. Tre gjëra. Kjo opozitë ka produkt si asnjë opozitë tjetër. Dhe jo vetëm ligjet. Ka produkt sepse sot sot kemi një ndërgjegjësim kombëtar, dhe ndërkombëtar, nuk e kemi mendjen e mbushur. Për problemet kryesore. Okay. Fol për veten tënde, mos fol ne. Po. Dhe, po. Dhe, ka një produkt kombëtar. Ju duhet ta mendoni mirë këtë gjë. Para se ta thoni që së dyti ta përmbledhon dhe folti pastaj. Së dyti, kjo opozitë, kjo Parti Demokratike ka një model transformimi i cili është model modern, europian. Në bas të saj është vota e antarësisë, sot vota qytetarëve nesër, dhe mundësia që çdo kusht konkurrojë në bas të aftësive vlerave të veta. Kjo opozitë ka alternativë, ka zgjidhje për Shqipërinë, cilat janë realiste. Nuk janë pretendime, fluturime leraskash, 300.000 vende pune, shëndetësi falas, që bazohen në problemet e vërteta të vendit dhe resurset e vërteta të vendit, të cilat shpresoj në hapësh mundësinë të diskutojmë detaje. Zoti Basha, unë ju dëgjova me vëmendje, dhe ju kur folët për hapjen e PD-s, folët për një proces trevjeçar. Do ishte, mendoj unë, më... Fola për pjesën kur kisha, po, unë përgjegje, po, sepse pra, të të korrigjoj, edhe unë jam produkti hapjes PD-s. Unë jam produkti hapjes Shqipërisë, që më dha mundësin të shkoja një vend përëndimor, të merë një edukim përëndimor. Jo, shumë e gjë, po flisja vetëm për... Dhe s'dyti, jam një produkt i hapjes Partisë Demokratike, që në një moment caktuar,
kuptoi rëndësinë e hapjes nga njerëzve që kanë ndërtuar vlerat e tyre jashtë politikës, por që duan të ndajnë këto vlera për të ndryshuar Shqipërinë. Kam qenë 17 vjeç kur është themeluar Partia Demokratike, kam qenë 20 apo 19 vjeç kur jam larguar, kur jam larguar nga Shqipëria, sot jam kryetar i Partisë Demokratike dhe sot është rradha ime të bëj çfarë duhet bëj unë, jo thjesht atë që është bërë dje, për të hapur më shumë Partinë Demokratike, për të hapur mendjet, jo thjesht për të hequr gardhin dhe për t'i dhënë Partisë Demokratike frymarrje moderne perëndimore. Ky është shërbimi që i bën Partia Demokratike interesit publik. Jo dëgjova. Atëherë, folët për një proces 3 vjeçar, të cilin na e shpeguat. Unë do thosha që do ishte më efikase dhe më e sinqertë minimumi të flisnit për një proces 1 vjeçar, sepse 2 vjet pas 2013-s ju morët një humbje po aq katastrofale sa në 2013-ën. Pra produktet e kësaj hapje deri në verën e 2015-s publiku shqiptar nuk i paska ndjerë. Flas për zgjedhjet lokale, jo, s'ka mbaruar po jo, në logjikë. Po jo, sepse është një opinion juaj. Faktet janë pak ndryshe. Faktet janë pak ndryshe. E para, padyshim që procesi 2015-s është një proces. S'la ta mbaroja, po mund ta bëjmë në dialog. Ta mbaroj që të dhe shikuesit të jetë të qartë çfarë. Është drejt. Çfarë ta mbaroj lutem, po. Po. Kjo ishte vërtet. Pra, domethën, nëse ne mund të flasim sot se sa ka ndryshuar PD-ja, mund të flasim për këtë vitin e fundit. Unë nuk e shoh si Lubonja që sa është e aftë të protestoj Partia Demokratike. Të frymëzojnë njerëz vëlla. Ashtu, këtu mund ta korrigjojmë. Sa është e aftë të frymëzoj. Ju duke ju përgjigjur Lubonjës, dhatat shëmbullin e parkut. Por çfarë thonë qytetarët që dëgjoj unë? Partia Demokratike ishte shumë e gatshme thonë që të protestonte te parku. Por Partia Demokratike heshtë pa thënë asë një fjalë për atë palatin pak më tej që ka dhënë Lulzim Basha të Gener Dyshit, për cilin protestojnë, vazhdojnë teatri nga kraut tjetër, pra të protestojnë socialistët. Një pjesë e madhe qytetarve, ata që protestojnë për parkun, po e shohin me frik, ose s'di që atë djej një fjalë më të madhe me frik, katastrofën që po i pregatit Edi Rama Tiranës. Por ama, çfarë shohin tjetër me frikë? Thonë, kush ishin 6 krimet e para të Edi Ramës në Tiranë? Pallatet që ai i firmosi në fund, po që i mori trashëgim nga një që ja kishte bërë gati Basha si kryetar bashkie. Këto pallatet për këta ndërtusit edhe bosët e medjave, se bashkja. Dhe, qytetarët, çfarë thonë tani? Ore, unë e shohë Partinë Socialiste që prekupohet për një pjesë të parkut, por PD-n që prekupohet për pjesën tjetër të parkut. Edi Ramën që jep gjysmë leje si vazhdim të gjysmës tjetër që ka dhënë Lulzim Basha. Dhe po e pash që këta janë vazhdim i një të keqeje, mua nuk ka opozitë që më frymëzon. Dhe për këtë frymëzim po flisja unë që jo të vetëm të mbledhi militantët tuaj që shkojnë të djegin bunkerin, po të kaloj të cakun e militantëve tuaj që të bëhet një shumicë për të kundërshtuar këtë qeveri. Prandaj them ju këtë mision deri tani keni dështuar në 2015-ën, por prapë nuk po shoh se i keni dhënë shpresë qytetarëve për një alternativë diçka ndryshe. Gjithë shohin si një vazhdim mendoj. Në 2015-ën OSBE Odiri konstatoi një proces jo tregull zgjedhor. Njësoj si në Korçë, më përpara dhe në Dibër më mbrapa, Edi Rama bashkë me Ilir Metën eksperimentuan dhe asgjësuan de facto procesin politik. Si asgjësuan? Përsëritën, futën bandat, blen votat masivisht. Nuk i vlen Shqipërisë një analizë ku këto elemente kyç mungojnë. Sepse ne kemi bërë deformim të vullnetit qytetarëve nga një sistem politik, kriminal, ekonomik. Interesa të ndërtuara së bashku. Tani ti mund thuash që këto interesa kanë ekzistuar dhe më parë. Dhe unë po të them që pjesërisht mund të kesh të drejtë. Cili është ndryshimi? Në ato raste ku kanë ekzistuar, unë kam dalë dhe kam thënë që kemi bërë gabimet tona. Kemi reflektuar për disa prej tyre, vazhdojmë në një proces reflektimi. I pranojmë, pra, i pranojmë gabimet tona. Faje tona në raport. Shumë fakët ka qenë. Tani, ta mbaroj unë, pastaj ti bëj vetë ti temperaturën. E vum, po. Ashtë, po. Dakor. Ky është, e para ne pranojmë, që të pranosh, ky është një proces unik.
s'ka ndodhur 26 vite që një forcë politike drejtoi analizën tek vetja, tek e dieshme. Edi Rama ka kërkuar falje për gabimet e qeverisë të Fatos Nanos kur ka nisur opozitën. Dhe nuk ka ndryshuar asgjë gjatë kohës që vazhdonte të ishte në pushtet edhe për 6 vjet tjerë si kryetari i bashkisë. Që s'kemi garanci. Po, jo garancinë ke. Garancinë ke, ka një ndryshim. Sepse nga njëra anë, jo se thatë unike, nuk është unike. Po është unike. Nuk është. Është unike, sepse ne vlerat tona i konfirmojmë me qendrimet tona. Dhe ata i konfirmojnë me qendrimet e tyre. Ata kanë marrë krimin alat e kanë ulur në pushtet. Ne kemi dalë për ditës parë kundër krimit dhe kemi bërë me vepra, kemi larguar persona me precedent kriminal. Po mbroni parkun dhe eshni për pallatin që keni firmos vetë, pra kjo duket të tani, këtu, kjo është një spekulim i pastër që unë kam sqaruar edhe një herë para teje, sepse ndërtimet të cilave ti referohesh janë ndërtime jashtë parkut, në cilat bashkia drejtuar nga unë, uli 3 herë koeficientin e ndërtimit për të realizuar synimet e planit tim urbanistik të miratuar me konsultim me gjithë qytetarët, që ishte që në çdo sipërfaqe private, si ajo që i referohesh ti, të paktën 50% të jetë sipërfaqe publike pas ndërtimit. Dhe këto janë kushtet në cilat u dha leja, ndërkohë që aty ishte planifikuar Tirana Rock. Këto janë detajet të cilat ti me shumë komoditet i harron sa herë që vjen puna. Pra nuk ka asnjë krahasim midis kafshimit parkut dhe zhvillimit të një prone private sipas kritereve europiane dhe jo kritereve klienteliste që Rama kishte përcaktuar aty. Kjo është e vërteta dhe kjo është e vërteta. Megjithatë ne nuk kemi ardhur. Inshallah na besojnë njerëzit jo, që po kështu është. Inshallah na besojnë. Nuk është çështje besimi, se ti mund të derdhësh 2 ton boj dhe këtu mund të kemi 24 orë emisione kundër fjalës time. Kjo është çështje faktesh dhe ne si shoqëri që duam bëjmë europian duhet të reformojmë fakteve dhe opinioneve. Çështja qëndron këtu edhe një herë. Ku qëndron dyshimi? Dyshimi është që ne kemi pranuar gabimet tona. Me zot lart i kam pranuar unë. Dhe po reflektoj për të gjitha. Distancimin nga qytetarët. Korrupsionin. Mos mbajtjen apo mos përfundimin e disa premtimeve kryesore që ishin identitare për ne. Mund të futemi në detaj nëse dëshironi. Tani, por të pranosh do të thotë të hapësh mundësinë për reflektim. Të reflektosh do të thotë të korrigjosh dhe të ecësh përpara. Ky nuk është një proces i lehtë. Dhe unë jam dakord me ty që ka nevojë për besim. Ka shumë njerëz që janë akoma mosbesues. Por ka nevojë për thellim mbi gjithë dhe pastaj për besim. S'ka diskutim. Por ajo që nuk duhet bërë, ajo që nuk e ndihmon interesin e qytetarëve shqiptar, nëse bashkohemi që interesi i qytetarëve shqiptar është maci, themi. Po, është që a priori pa argument të themi që këta janë njësoj si këta që janë pushtet, sepse edhe një herë ti eliminon instrumentin e demokracisë që është alternativa. Opozita është alternativa. Alternativa s'është vetëm i disjush. Opozita është alternativa. Sot opozita është alternativa. Dhe sot, sa do të dëshirosh ti që të ketë një alternativë tjetër, alternativa është një, është Partia Demokratike, forca më kryesore opozitare. Pavarësisht nga ndryshimet që keni bërë ju në 2008-ën për ta mbajtur të kalcifikuar o ju o ne. Po. Unë nuk jam, unë kam shprehur publikisht, mund ta bëjmë diskutim. Është shumë e hap. Je ke shumë të drejtë, nuk më pëlqejnë ato ndryshime. Rezulton pse si ndryshonin? Po se kam vetëm dorë, kam shprehur. Rezulton që këto ndryshime kanë krijuar një deficit madh demokratik. Fare shkurt publicitet. I kanë hapur rrugë kapjes së shtetit nga krimi, nga mafia, nga interesat e monopolistëve. Fare shkurt publicitet deri kthehemi. Jemi rikthyer Lubonja, lutem atje ku ishim, por të saksojmë edhe një herë për shikuesin. Jemi te Partia Hapja e Partisë Demokratike. Se pasaj do kalojmë në një blok shumë të rëndësishëm për qeverisjen, për zgjedhjet që po vijnë pas 6 muajsh dhe me këtë hapje, ku do të shkojë Partia Demokratike në këto zgjedhje? Pra, Lubonja? Dëgjoj mua. Unë do t'i shkojmë pak të kaluarës, sepse na duhet. Jo, po më thej mua pse të kaluarën në fillim. Jo, duhet t'i shkojmë. Shiko, do ndaloj tek hapja, sepse nuk është përvoja para hapjes së PD-s, apo jo. Si që përmëndi dhe Basha tha, ka qënë dhe vetë pjesë. Po partijë kështu tani hapen e mbyllën, hapen e mbyllën. Tani, shiko, qa duhet bëjë unë? Unë duhet bëjë një krahasim. Si gazetarë që i kam djekur, apo jo. Të asaj që po i quajmë hapje, po njëkosisht edhe aksion i PD-s kur mori pushtetin 2005-ën, me periudhën që po jetojmë tani. Dhe përgjithsisht hapja dhe kredibiliteti që kishte PD-ja. Një nga problemet kryesore që ka qënë në Shqipëri në kohën kur sundonte Partia Socialiste dhe që është denoncuar fort në atë kohë nga Berisha, ka qenë një problem që për mendimin tim kam mbetur ende. Problemi i asaj që quhet
oligarkia mbrapa, lidhjet mbrapa të që qenë sistemin fundfarë, nëse përdor me një fjalë sistemi. Dhe kur kujtoj një nga pikat e forta që ka pasur Sali Berisha, që krijoi një kredibilitet me gjithë kaluarën e tij, që të paktën në sytë e mi ishte një ishte problematike, domethënë 97-a dhe gjithë partia socialiste propagandën e bënte donit ktheheni ke 97-a, bënte gjithmonë propagandë me 97-ën. PD-ja bënte luftën duke denoncuar. Tani një nga pikat e forta ishte premtimi se do të shkatërrojë këtë sistem, që ishte sistemi i lidhjes pushtet politik, pushtet ekonomik, pushtet mediatik, që fëse ju kujtojt, konflikti interesave, ikën gjithë deputetet nga biznesit e tyre, dhe Sali Berisha përmënte dhe emra, dhe kur përmënte emra, njerëzit besuan, thanë ky që i përmënte këta me emra, bandit, ky nuk e ndanë pushtetin me këta. Nuk e ndanë. Kupton? Kjo ishte ajo që përjetuan njerëzit dhe ja dhanë. Tani, le të kthehemi tani në këtë hapjen tani. Ora jam dakord që po vijnë këta njerëzit e mirë, njerëz të urtë, njerëz kështu. Okej. Por nëse flasim për këtë agresion që kemi ndaj ky sistem, mua më duket se është e zbet opozita. E para, po të shikojmë atë sulmin me emra, do thoni ju emri, pse duhet emri, po emri ka shumë rëndësi, sepse kështu me fjalë përgjithshme, kemi hequr kështu, kemi denoncuar oligarkinë, kemi denoncuar këto, kur përmend emrin është ndryshe, se ndryshe, kanë përmend disa emra kriminelësh, është e vërtet, që i ka përmend dhe Luja e këto, por ata që janë baza e partisë dhe e sistemit, e bandave që që them unë, po ajë që e banda, janë nuk përmënden, sepse janë të lidhur me dy forcat. Dhe asgjë nuk ka denoncuar PD-ja nga ata oligark e biznesmen që i kanë mbajtur të dy palët, që kanë darë parat me dy palët. Dhe mendimi im është që në thelbin e vetë kjo është se janë të kapur, edhe këta. Janë të kapur se kanë darë parat me ata. Kështu që tani ata ndajnë parat me ramën, nesër do t'i ndajnë parat prap me këta. Dhe shqiptarët janë të lodhur. Kjo ka ndodhur. Mos mbaj ISO, të mbaroj ti ja përgjigje. Po ISO po. Kjo zoti Lubonja, mund të dalim këtu se më qenë. Dalim këtu. Unë nuk jam dakord me këtë akuzë. Faktet tregojnë se ne kemi denoncuar me emra, me shifra aferat konkrete të kësaj qeverie. Asnjë aferë selektive. Asnjë aferë e kësaj qeverie nuk ka mbetur pa denoncuar nga Partia Demokratike. Më për unë ju sfidoj të përmendni një aferë këtu të kësaj qeverie që Partia Demokratike dhe Lulzim Basha nuk e kanë denoncuar me emër, mbi emër dhe me fakte. Po marë vetëm këtë të fundit, 14-shën, unë i them 11-shën, po jam bërë 14-shën, është 14 me emër, me mbi emër të kompanive dhe kontratave që kanë fituar në mënyrë të paligjshme nga Edi Rama. Cilët janë emrat, na i thoni këtu të pak të dëgjoj publikun? Një sekundë. Ja, një sekundë. Një sekundë. Fatos, ti jemi të sinqert. Unë këto emra do t'i lexoj tani me që ma kërkove, kjo do jetë herë 10 që lexoj. Fakti që s'i ke dëgjuar ti 10 herë tjera, nuk do thotë që unë si kam thënë. Kur si kam dëgjuar unë me do të tjerët. Po ndoshta si ke dëgjuar se mund mos kesh qenë në vendin që në moment. Po, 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 ata shi disa diun ti keni denoncuar. Jo disa. Disa. Unë ju sfidoj që mos flasim teorikisht të përmendni një koncesionin e mjekësisë të vetme të cilën Partia Demokratike nuk e ka denoncuar. E vërteta është që Partia Demokratike i ka denoncuar gjitha. Unë e kuptoj që po thuati. E vërteta është kjo. Po më merri. Lexoj ti, me që unë kam lexuar 10 herë tjera, merri lexosh dokument zyrtar i Partisë Demokratike. Alko Impex General Construction SHPK. Po lemo kush e di Alba Impex, s'kjo më undua emrin njeriu un oligarkun mbrapa. Ça fleti? Alba Impex. Po emra ka sa duhet. Po pse më? Un du njeriu un njeriu un pak kështu. Po pse se çfarë një NTV SSK. Në 5TV është Edi Ramës me këtë. Po se cilën prej këtyra afërave? Po si gripi shpendve. Emra më si gripi shpendve. Berisha përmend emra njerëzish. Si gripi shpendve me njerëzit. Mos tani me njerëzit po na dëgjojnë, është turp. Se cila prej këtyra aferave është denoncuar me emër dhe mbi emër. Kush janë pronarët, kush kanë përfituar. Se jeni ju të pavëmendshëm, kjo nuk është problemi im. Qytetarët kanë dëgjuar Partinë Demokratike, jo një herë, 10 herë, në faqen e Partisë Demokratike me emra dhe mbi emra.
me emra dhe mbi emra. Kjo nuk është çështja. ABC5-a. Si? Doni, shumica prej tyre i kanë emrat, por s'e kanë shkruar këtu. Po mos e reduktoni kryetarin e opozitës në nivel polici, se nuk është. Jo, më nuk është çështja e çështja e oligarkëve. Po mori kemi dhënë ncuar nga i parë i fundit. Ku i ke? Çështje polici kjo. Ku i ke? Si ku i ke? Unë ti kam dëgjuar. I ke dëgjuar? Se Luba edhe s'ka qenë. Atë si ka dëgjuar, i ke dëgjuar ti. Jo, jo të gjithë, jo. Si, kës ke dëgjuar? Më thuaj një ti që s'ke dëgjuar. Me ata, një afer që nuk është denoncuar. Ata me të cilët keni punuar, ju di edhe punon Edi Rama sot. Më thuaj ti pra, unë po të sfidoj ty. Asnjëherë. Nuk i përmend. Ky është një debat. Çfarë jam unë? Ky është një debat. Çe duhet ta bëj unë këtë gjë? Ky është një debat. Unë jam gazetar. Unë e bëj. Ti më thuaj një afer që s'ka denoncuar opozita. E di pse nuk flisni ju? Sepse ky është një argument i pavërtet, i stisur. I stisur nga ata që duan delegjitimimin e opozitës. Tani të vim tek faktet. Po. Se këtë duan të gjejnë shqiptarët. Po. Jo vetëm që kemi denoncuar çdo afer me emër dhe mbi emër, dhe ju sjeni gjendje thoni një afer që s'kemi denoncuar ne, dhe kjo tregon që unë flas të vërtetën dhe ju. Po, na lart flasim atëherë se po përmendim aferën. Por pyetja që shtron ti është e drejtë. Fatos, a, është e drejtë, po s'që nga e drejtë, po që do më dhënë kjo? Po në lemër të marrë mendimin, po respekto mendimin, mërë zotri, unë të dëgjova. Pyetja që shtron ti është e drejtë, cira është garancia, thuati, që nesër kjo opozit, ti ka denoncuar gjitha me emrën dhe mbi emrën, nuk do të ketë prapë në paradhon të njëtët oligarkë. Cila është garancia? Po, cila është? Garancia është që Luzin Basha dhe Partia Demokratike nuk do të vinë pushtet pre oligarkëve dhe me oligarkët. Dhe për këtë arsye, Luzin Basha dhe Partia Demokratike nuk do të kenë borxh askujt përveç qytetarëve shqiptarë. Ky është sistemi që po ndërtojmë. Ky është transformimi i Partisë Demokratike. Ky është problemi politikës, dhe ti ke shumë drejt në analizën që bën. Kemi pasur dhe ne absolutisht problemet tona të konfliktit të interesit me oligarkët. Unë po e pranoj, nuk kam asnjë kompleks ta pranoj. Por ne kemi mësuar nga këto gabime, nga Kostoja, që kjo i ka sjellë qytetarët shqiptar, që moment. sot ta mbaron mendimin dhe pastaj thuaj tonë. Dhe po ta mbyllim këtë hapjes. Dhe sot po unë do t'ja përgjigjet tani. Se mbetëm mbyllur, e? Po lërë tani, po e kemi këtë blok. Mos pekta, pra tani. Mos vejshur musim për kryetarën e opozitës. Ta marri përgjigjen. Po të lutem shumë. Do të lejosh mua ta drejtoj me sjell. Tani të marri përgjigjen. Unë përgjigjen e mora, por përgjigja është kam që Partia Demokratike dhe Luzin Basha do t'i kenë borxh kur të vinë në pushtet vetëm qytetarëve shqiptar. Nuk do të vim me dhe pre oligarkëve në pushtet. Kjo është e përgjithshme. Jo, nuk është e përgjithshme. Dhe prova që nuk është e përgjithshme dhe prandaj e nisni nga mbrapa, prova që nuk është e përgjithshme është që në opozitë sot Partia Demokratike nuk ka lënë asnjë afer pa denoncuar dhe pa çuar prokurorin. Me pyetje, them unë afere pa. Po. Çiko. E para, desha them këtë, që fjalët nuk kanë më asnjë vlerë, janë bërë kështu. Ti duhet të pyesësh se si do ta shçmontoni pushtetin oligark, zoti kryetar. Këtë duhet të pyesësh, si do të shçmontohet pushteti oligark. Ja më të thot aferën. Po të dëgjojmë interesin publik, më thuaj aferën, cila është afera që s'është denoncuar? Po flas. Fjalët e para nuk kanë asnjë vlerë. Ka rëndësi veprat, tash e mbrapa, për mendimin tim, për shqiptarët, e para. Kështu që, në kohën kur Sali Berisha bënte ato heqjen e konfliktit interesave, për shembull, ishte një veprim, që dhe ai nuk mjaftoi. Pse? Sepse prapë e transferuan te gruaja, te djalit, te kushërira, apo jo, sistem, është kështu. Po patën ishte një vullnet. Ishte një vullnet, ashtu. Ishte një vullnet, njerëzit besuan. Imagjino tani, kur kemi vetëm fjalë, s'kemi vepra. Kaq ka opozita, mikrofoni ka. Ja. Tashi. Tani. Un për afera, kupton? E para një herë duhet të keni parasysh një gjë, që për aferat ju jeni opozit dhe jeni shumë herë më të fortë se ne, se jeni të mbrojtur me bodyguard me të gjitha dhe gazetarët, sigurisht kanë do të kenë kurajën e tyre. Konceptin gabim di opozita është mbrojtur me bodyguard. Por Una? S'është mbrojtur me bodyguard. Po fjala vjen ambur, po e përdor fjalën bodyguard. Po lexova bash diçka që është një opozit. Ndoshta nga që Berisha ka qenë. Është një opozit e dhunuar dhe fizikisht nga krimi në parlament. Po flet për një, po flasim për gjëra. Është ka një mbrojtje opozita si qenie një organizimi i mbrojtur politik, kishte ka shumë ka disa gjëra, kështu që opozita duhet të jetë mballë, prandaj tash mirë që ka opozit. Po ama problemi i aferave që mund të përmenem nuk do të jem selektiv, po ka një numër oligarkësh që i njeh i gjithë publiku, i tha dhe Bushati, që janë me juve, kanë qenë me ata. Çish ka ky Lul Berisha që përmend këtu? Që dikur ka fillu.
me PD-n. E tha Ylli, po e tha Ylli ka rrahur se vet plumin. Tash ju thoni se është ashtu. Unë s'është ashtu. Unë di se kanë qenë me PD-n atko. Unë kam qenë atje kur e ngopin atë huaj. Tani, domthon, kë kanë ngopur e pse kanë ngopur. Unë di të them që Lul Berishën arrestoi qeveria e Partisë Demokratike. Problemi dhe që u dënua nga gjykata e qeverisë ne. E po dëmo atë që e kupton se bëhet një investim. Po kanë arrestuar. Bëhet ju po ktheni një investim për të këtë të fundit të qeverisë, nuk kuptoni çfarë po thonë. Kush është ky fundi domun bushat? Dhe kjo vetë është demokrati e qeverisjes. Ky është e ka sjell vendin këtë derëxhë. Po ky është halli jon sepse duke u bërë barazë gjithmonë bërë barazë, po vjen një moment që bëhesh barazë nga publiku dhe publiku kërkon shpëtim tjetër. Domethënë, nëse un kërkoj mbrojtje nga opozita, se në momentin e parë që shoh një padrejtësi, çfarë do thotë njeriu? Ore, ku është opozita, ore? Çfarë bën opozita? S'bën asgjë. Edhe kërkon mbrojtje. Po kur ti e shikon që unë, a do të pak më fiçem në diskutimin? A je dakord që transformimi i Partisë Demokratike, hapja e Partisë Demokratike, vendimarrja brenda Partisë Demokratike me votë i shërben interesit publik? Je dakord për këtë? Po jo, se jo, jo si parim, si duhet funksionoj jo. Partia. Parim, a je dakord? Po zda frytë jo. Duhet jetë demokratike. A pra, jo, jo, isha konkretum. Je dakord që jam një parti e hapur, një parti që vendos votën në themelë vendimarjes, një parti jo, që jo, mundësim shdo kompleks, kujt, jo. A është i shërben interesit publik? Jo, pa par produkt, jo. Or, je jashtë diskutimit, bushat. Unë po të kjo, kusë parim. Kjo është kultur, kjo është kultur, është në interes publik dhe si kultur demokratike, jam dakord. Okay, që të, po tjetë e sinqert, po të mos jetë inskenuar, kuptoj. Ska diskutim, po që inskenuar. Që tjetë e vërtet, mos jetë makjash, po. A duhet të inkurajuar që tjetë i vërtet këndyshim, mos jetë makjash? Tjetë i the? Pa dyshim. Edhe si inkurajohet? Edhe nga ju? Po, pa edhe si inkurajohet kjo? Pastaj flasim se si. A je dakord edhe për këtë? Po të pyes edhe një herë. Je dakord që duhet të inkurajuar që të jetë dyshim i vërtet? Po. Atëherë un po të ftoj edhe ty, edhe bushat skeptikë. Po. Edhe këto tjetër ta ndihmoni që të jetë dyshim i vërtet, sepse fund fundit ata që ndihmojnë ata po bëjnë si gazetar, të po përpiqemi. Ju po merreni vazhdimisht me djeshme dhe ju po torpedoni, po torpedoni shpresën e shqiptarëve se partitë mund ndryshojnë. Kjo parti po ndryshon. Kjo parti do ndryshoj, unë do të ndryshoj Partinë Demokratike, po e modernizoj atë sot dhe nesër do ndryshoj dhe do modernizoj Shqipërinë. A flasim me fakte, zoti Basha, që këto janë fakte. Do me thënë, ju keni qenë në qeverisje, socialistët i kanë dëgjuar shqiptarët që mbanin pak a shumë të njëjtin diskutim kundër aferave, lidhjeve të bizneseve, okulte me pushtetin e tjerë e tjerë. Dhe unë mbaj mend që socialistët, çfarë refreni na këndonin atë kohë. Skandal me lotarin kombëtare, skandal me rapiskanin që ka bërë zoti Ylli këtu emision, skandal me i docentralet që jepeshin nga do, skandal ku e diun tjetër me markimin e karburanteve. Sot qytetari shqiptar shikon që të njëjtët socialist i kanë marë dhe i kanë kaleruar gjithë këto koncesione dhe përjetojnë paqe me atë që kanë denoncuar dje. Të njëjtën gjë mund ta kenë dyshim dhe për ju. Bëj pyetje. Ta mbaroj se sepse ti bën paralele, bëj pyetjen. Marr përgjigje. Po pra, po dua një pyetje që ta parashtroj që me njerëzit tjetër edhe me edhe me fakte. Po e lidh me atë që ju më that. Ne, unë vetë, si lideri opozitës, kam kërkuar ndjes. Dhe, në fakt, kërkuat ndjes, për shëmbull, për importin e plerave. Por problemi është, kur kërkuat ndjes? Kur menduat se aksioni opozitar mund të përfiton të nga lëvizja qytetare? Kjo është para gjykimi ytë. Kjo është para gjykimi ytë, dhe kjo është dëshira jote për të mos parë dritë fund të nëri. O ke fakti ti për këtë që thua? Po, ka fakti, jap këtë po të them. Pse e thua këtë ti? Sepse, dikush që reflekton, unë e prisja nga Lulzim Basha, kur bëri konvent, thoshte, kemi gabuar me plerat. Jo kur pase mund të mblidhte të një tuf, njerëz ishën rrugë dhe ti përdorte për gjërat e veta. Tani, fakti që me këtë usollot me hipokrizi dhe fakti që për këto të tjerat kërkoni një falje të përgjithshme, po jeni dakord me socialistët vazhdojnë të njëjtat koncesione në kurisë shqiptarëve. Kjo ju heq besimin që vërtet ju mund sillni ndryshim dhe ashton kjo frikën se gjithë kjo është
hipokrizi e të gjitha opozitave. Se e kemë gjuar dhe Sali Berishën, thoshte, Taçi më i poshtri kriminali më i madh i Ballkanit, Taçi t'i dha gjithë koncesionet. Pra, nga kjo logjikë ne jemi djegur dhe nga PD-ja dhe nga PS-ja. Pse duhet ju besojmë që jeni ju ndryshë? Shumë, pyetja shumë e mirë. Do t'i përgjigjem me dy pjesë. E para ke shumë pasaktësi. Taçi s'ka marrë asnjë koncesion, Taçi përfitoi privatizime, po m'fal. Për termin. M'fal për termin. Përfitoi një privatizim. Një lojë anadosh. Disa. Privatizim. Disa. Një privatizim të asistuar nga Banka Botërore. Po. Që pastaj mori atë rrugë që mori. E para kjo. E dyta ka koncesione të cilat janë vërtet koncesione, që privati vjen dhe derdh lek, nuk merr lek dhe prodhon diçka siç janë Rapiskani, siç janë qytetat ju. Siç janë pastaj socialistët. Siç janë, siç janë hidrocentrale. Por ti tani ke durim mos e bëri pyetjen, ti edhe kështu edhe këtë për lerët, mos bëj ISO. Nëse të flasim konkretisht, ora unë drejtoj emisionin tani të lutem. Po seriozisht e ke? Po seriozisht e kam. Ne pa të përgjigjem. Ora kipi, më le të përgjigjem. Vazhdo më. Si duhesh. Pra, koncesione të cilat sollen investime, hapën vende pune, si që janë hidrocentralet, nuk kërkoj falje. Bile të them dhe këtë. Jeni për hidrocentralet në Valbon, për shumë? Jo, janë për ato hidrocentralet cilat përmbushin standardet europiane mbrojtjet mjedisit. E more për gjigjen. Si jo, jo, standardet europiane mbrojtjes mjedisit. I keni dhënë ju, standardet... dhe nga që janë bledh vetëm 200 veta atje, jo sa për tjerat, nuk ndijen. Jo, jam dëgjohu. Po bën shumë atje, do kërkoni falje dhe për atë. Ja të themon hapta si se për qëfar jam, e për qasë si jam. Po kjo pra është hipokrizia. Jo, ti je paragjukus. Ti je paragjukus. Unë jam kunder vjosës, sepse ekspertët e mi kanë demonstruar qartë që dëmton një sistem unik ekologjik. Si që është pelgu i Vjosës, gjithë lumi i Vjosës e gjithë shkatjeta. Jam shprehur kundër kësaj, por nuk mund them a priori që jam kundër çdo investimi hidroenergjetik në Shqipëri. Dhe ne, për këto rrahim mendimet, duke u mbështetur dhe nga ekspertët, nuk flasim në hava. Pra, absolutisht jam pro koncesioneve cilat sjellin kapital dhe nuk marrin para nga xhepat e qytetarëve, hapin vende pune, po konkret do flasë, konkret. A ka patur probleme? Pse nuk fole për importin e mbetjeve? Për një arsye shumë thjesht nuk fola në konvent për importin e mbetjeve. Sepse importi i mbetjeve kur un kam folur në konvent nuk ishte më çështje, sepse Partia Demokratike ju nënshtrua dëgjoj deri në fund para se të përgjigjesh, se s'ka nevojë duhem hazër xhevapin këtu me njëri tjetrin. Po jo mos e dredhon. Po dredhon. Po se tu fshë kjo që thua, si po dredhoj? Po dëgjoj deri në fund. Po dëgjoj deri në fund, ti s'ke dëgjuar. Po vazhdo. Vazhdo po e kuptova çfarë do të thuar. Jo, se ishte mbyllur. Jo, kur nuk jo se ishte mbyllur. Po sepse ne pranuam që 65.000 shqiptarë kanë të drejtën të vënë në lëvizje sovranin. Dhe presidenti, që ti ke qef thua është presidenti i zgjedhur nga demokratët, dekretoi ndërkohë që ishim ne në pushtet datën e referendumit. Ky është qëndrimi jonë ndaj interesit publik. Absolutisht. Kërkoj falje për këtë. Absolutisht. Ashtu. Tani, pse ndryshoi qëndrimi? Ndryshoi për dy arsye qëndrimi. E para sepse kemi reflektuar për rrezikun e madh që i kanoset shëndetit shqiptarëve, shëndetit fëmijëve shqiptarëve gjenerata të tashme. Nga abuzimi. Ja u tham, ja dëgjoja më zotri. U çorën duke ja kaq para gjykusme, ti mund të dish gjithë apo ndoshta ka një gjë që s'ka hyrë në kokë. Dëgjoje këtë. Se kur morëm ne vendimin, kishte moratorium. Për mjetet lundruese. Kur morën këta vendimin, kalon droga në Shqipëri, nga Shqipëria në Itali, me ton e jo më mjetat e lëmuese. Ka një ndryshim rrethanash, se në kokën tënde Shqipëria është e njëjta dhe PD-ja PS është e njëjta, po jo në kokën e çdo kujt tjetër. Se në kokën tonë kishte një moratorium. Kishte një luftë kundër drogës. Dhe në atë kohë një shtet që arritë të kontrollonte kufit, ndoshta mund të arrinte të kontrollonte edhe mafia ndërkombëtare të plerave mos sillte. Sot ky shtet e ka të pamundur. Sot ky shtet e ka të pamundur ta bëj këtë. E para. E dyta, prioritetet tona të zhvillimit, dëgjojmë argumente. Keni bërë mirë. Ka argument, jo se kemi bërë mirë. Po se edhe kërkoni falje dhe thuaj bërë jo, mirë se kishim. Jo, kam thënë diçka tjetër, kam thënë që po të kisha qenë në disponim këtyre fakteve dhe të kisha qenë unë kryeministin atko, nuk do të kisha marrë vendimin që mori Sali Berisha, e kam dhënë haptasun. Ti edhe s'dëgjon edhe pastaj thua gjëra të tjera që unë si kam thënë. Tani dëgjo tjetrën. Që është shumë e rëndësishme kjo. Ne kemi vendosur prioritetet tona të zhvillimit të Shqipërisë në programin ton ekonomik dhe të paktën dy prej këtyre prioriteteve. Bujqësia dhe zhvillimi rural bashkë me agrobiznesin dhe turizmi janë konflikt total me përpunimin e plerave. Edhe Rama këto kishte me përpunimin me përpunimin e mbetjeve, me përpunimin e mbetjeve. Janë konflikt total interesi dhe kjo është arsye dytë sepse jo vetëm jemi kundër sot, por dhe nesër kur ne në pushtet do të rivendosim kontrollin plot të kufive, pra do të bjerë argumenti i parë, importi i plerave është në pikpamjen time, pse unë nuk kam drejtë të voloj, unë nuk kam drejtë të ndyshoj, të reflektoj.
Sigurisht. Po këtë pra, ju vazhdoni me një peng të kaluar. Më kërkoni mua ndryshimin dhe veteni peng të kaluar. Po jo të përdorësh refrenin mashtrues që na kanë mashtruar gjithë, po ore shqiptarët janë ndjekur 10 herë nga kjo që un kur të vim pushtet. Unë kuptoj shumë mirë këtë. Un ta thash në fillim të emisionit që bëhet gjithmonë kjo. Dhe më i dëmtuari, më i dëmtuari është që nga qeveria e Edi Ramës që s'ka mbajtur asnjë premtim, nuk është Edi Rama, është opozita, sepse ka shkatruar besimin te politika. Un prandaj ka shkatruar besimin te politika. Të gjithë bashkë keni shkatruar. Jo, më nuk është ashtu. Prandaj ju e thua këtë sepse ti në mënyrë të dëgjeshme apo pa dëgjeshme bën avokatin e Ramës kur thua këtë. Se ti nuk e njeh të drejtën, po nuk e njeh të drejtën mua, nuk e njeh të drejtën mua, të reflektoj të ndryshoj. Nuk shantazhojmë dot me këtë, nuk shantazhojmë dot me këtë. Po pa një sekond. Tani çështja qëndron këtu. Çështja qëndron këtu. Mund thuash një më fal. O zotri, ju i bini fyllin me një vrim. O sigurisht jo. Jam dakord me ty. Po kaq pra. Jam dakord. Prandaj s'kam thënë vetëm një më fal. Po kanë vendosur norma europiane për ndryshimin e Partisë Demokratike dhe Partia Demokratike po ndryshon, do ndryshoj. Po kështu do ndryshoj Shqipëria. Si që shifni vetëm ju brenda Jo, jo, se s'do ta shohësh ti, s'do ta shohësh por është puna jote. Se ke qenë ta shohësh Sali Berishën, shkuash për Sali Berishën është liria jote. Unë do të luftoj që ta kesh këtë shans dhe dëshir gjithë jetën tënde. Dhe shikojmë edhe atë vajzën, edukuar në Perëndim, që ka opozit. Hiqi gjithë deputetët se tani do flasin doktorë. Jo, s'ka thënë kështu. Absolutisht. S'është ashtu. Kështu, dhe kjo, tani, dhe ky është imazhi i vërtetë i Partisë Demokratike. Imazhi i vërtetë i Partisë Demokratike është një parti ku ndryshimi sot është realitet. Ku ndryshimi sot është realitet dhe kur vini atje edhe privatisht, kur vini zotëri, thoni ka ndryshuar. Tani, se çfarë ju kërkon ju? Që të bëni skeptikun, ju a kërkoj unë ta bëni skeptikun, se të bësh mirëbesimin, të japësh mirëbesim të verbër politikës është një gabim, është anti-europiane. Por që të bësh nihilistin, të bësh barazimin midis zullumit që është kjo sot kjo qeveri dhe shpresës që ofron opozita, ky nuk është shërbim publik. Unë ju bëra dy pyetje të thjeshta. Ju thash, a është interesi publik një parti demokratike e hapur, një parti demokratike që vendos votën në themel të vendimarrjeve të brendshme dhe të jashtme? Dhe ti refuzon të përgjigjesh, po, pak në zoti Lubonja, pati kurajon thot po, një parti e tillë është. Po sigurisht nuk ke të drejtë. Përgjigjja është thoni ju është fasadë. Thua ti është fasadë. Ka që është fasadë. Thua ti është fasadë, sepse ti nuk do që të ndryshoj Partia Demokratike. E pra Partia Demokratike po ndryshojnë, do ndryshojnë pavarësisht se nuk do ti. A ka mundësi, zoti Basha. Ta një kërë thotë që fati ka fushatë. Minut. Do Partia Demokratike, kuptan. Ka një diçka. Ka ndryshuar, thotë. Këtu është fjala prova e ndryshimin, që ose më kërë. Shumë e drejtë. Ore, zotëri, prova e ndryshimin, që të binde mund skeptik. Të mbaroj për ditësh prova ndryshimit. Ata mbaroi unë se ti se ta mbaroj provën. Po. Provën. Po. E di cila është prova e ndryshimit? Po. Për mendimin tim? Është për ditë, nuk ka provë finale. Okej, për ditë. Tashi po them unë. Jo, okej. Se kjo është ndryshimi i bilisë. Po ta them unë zotri se si ku unë si o zotri doni dëgjoni u qytetarin se si binde mund që të vi këty. Vazhdo. Hë? Po. Më pyet, ore fatos unë duhet që të vish këty, a më the? Më pyet si më pyet zotri çfarë do ti që të vish kë unë, kupton? Okej. Që të martohesh me Partinë Demokratike, për shemb, po themi, po martesa. Do një provë njeriu, apo jo? Sidomos kur ka psuar gjithë ato. Do një provë. Tashi, po them një provë. Po. Që ju jo vigjërin se vigjërin ka parti këtu. Më lëro vëlla. Ore, këta kanë aq pak sa ju kanë ngelur, por kanë vende ku qeverisin. Ha? Sigurisht. Kanë Shkodrën, pushtet lokal. Kanë disa pushtet lokal, nuk i di të gjitha. Tani ke dëgjuar ti që atje ka në i provë ndryshimi me vepra, jo me fjalë. Do më thënë që aty ato tenderat, apo ku di unë, apo ku populli po shikon një ndryshim, s'po janë ata oligarkët që po marin, po... Të të qetësoj unë për të? Por, se kjo është prova. Po, shumë e qartë. Vepra, për fjalë, ne... Po, shumë e drejtë. Marru fjala. E para punës të qetësoj Bashkinë Demokratë, është kujdesi Edi Rama mos kenë asnjë lek për tendera. Ti jesh i qetë për këtë. Nuk prit tashi. Prit. Jo, jo. Mos ken asnjë lek për tendera. Si i tha Voltan Ademi, zero leke për të marrë ti po si shembe ato. Kundërshtim me ligjin, ë? E pa gjithë shqiptarët. Por ti ke drejt që kërkon provë. Po, pra. Unë po të them këtë. Mendësinë time. Nuk ka një provë të vetme. Jo, jo, unë po them disa provë. Nëse ti beson një provë të vetme, do të them unë mos beson një provë të vetme, duhet ta mbash politikën gjithmonë provë. Edhe mua do të mbash gjithmonë prof. Si mbahet në prof politika? Ka shumë nuk do ky. Sa thua? Ora un dua akte që të më bindin. Si mbahet në prof politika? Që të bindin akte. Cila është prova? Cila është prova? Prova është
Doni një parti demokratike të hapur? Doni një parti demokratike të votës? A merren vendimet me votë? Dhe a ka çdo njeri mundësinë të konkurrojë? Prova konkrete. Prova fare konkrete. A, ju pëlqen i zgjedhuri? Mund mos pëlqej edhe mua. Modeli është LSI-a. Një vot, një antar, një vot me tre kandidatura, po ta shofësh kështu, një model. Ore, akoma do na hidhni sy neve ne, se gjithë, kur vin këtu në tavolinë, këtë thonë gjithë. Prandaj unë merë modelin LSI-s dhe haje për drek. Produkti, prandaj them merë modelin LSI-s, jo si organizoni ju selin brënda. Ti tani, e di si është puna veza dhe pula. Unë të flasë për produktin, ti më thu si dhe bësh. Ku unë them si dhe bëti, ti produkt. Dëgjoje. Dëgjoj përgjigjen, se e shtrove pyetjen. Ki durim mash përgjigje. Kam. Produkti është ligji për dekriminalizimin. Ora, keni përjashtuar një nga partia juve. Mban më një sekondë pa. Përjashtim nga partia e tyre, kot këtu. Jo, nuk ka përjashtim nga partia demokratike. Po largime nga partia për përgjegjësi duhet ket. Jo, keni gabim. Jo, është mendësi e vjetër kjo. Po. Largime, largime çfarë thotë largime? Po iku Koli e nxori Merkel, e nxori Kolin. Po jo, ma e ke gabim. Jo nga partia, po e hoqi nga. Nuk është ashtu. Nuk është ashtu. Koli ta dorëçi. Rotamacione thot Renzi në Itali. Rotamacione, domethën, ti fusim si makinë. Bushatë të kthejmë ty? Po. Nuk është kështu siç thoni ju. Kthehesh te produkti dhe pastaj thua procesi. Si kanë përgjegjësi, si kanë përgjegjësi. Procesi është ky që të them unë. Ta përsëris prap, po duash. Produkti është pikërisht një parti demokratike, e cila është kundërvën haptazi, kriminalizimit të shtetit si rreziku më i madh për interesin publik, për qytetarët. E cila ka investuar haptazi për një drejtësi që nuk kapet, nuk vjen të shërbim politikës. Cili është interesi im këtu? Unë për 6 muaj me votën e shqiptarëve dhe jam kryeminist i Shqipërisë, kam kufizuar pushtetin tim. Ju nuk merrni të analizoni çështjet kryesore që unë shtroj, sepse nuk doni, se keni kaq të lodhur sa pse kam propozuar 2 vjet mandatin kryetarit të Partisë Demokratike. A keni shtruar ndonjëherë vetëm pyetjen vetes pse e kam bërë këtë? Pse e kam bërë? Sepse dhe nesër, cili është rreziku këtu? Që vjen autokracia mbartet nga partia në shtet. Nga i plot fuqishëm i partisë, vësh i plot fuqishëm i shtetit, ndërton klientelën, afron oligarkët, afron krimin e tjerë të tjerë. Shteti parti, shtet, si, parti shtet. Mirë më patos, po si do ta ndryshojmë? Ja pra që një propozim i imi ndihmon për ta ndryshuar, sepse 2 vjet pas ardhjes në pushtet të kryeministrit nga Partia Demokratike do shkoj të testohet. Dhe nuk do të testohet nga një konferencë, do të testohet nga një antar një vot, do të testohet nga një kolektiv për 100.000 antarësh. Po si ta besojnë këtë kur autokrati më i madh i Shqipërisë në 25 vjet është akoma zëri kryesor i Partisë Demokratike sot? Ti ke fobitë të tua dhe opinionet e tua. Na gjykojnë është fobia, okay, po është e vërtet na gjykojnë njerëzit. Ti ke fobitë të tua dhe opinionet e tua. Sali Berisha ka ikur nga drejtimi i Partisë Demokratike dhe nuk kthehet më. A zëri kryesor? Ti do të heqësh çdo njeri. Ti do të heqësh zërin, ky është mendësia e vjetër të kaluar që viti 1990. Unë zërin nuk ja heq. Po atëherë, po atëherë, por të heq gjithë deputetët nga diskutimi se na nuk është ashtu. Doktori në sallë. Nuk ta solla më. Në pikën e audiencës. Kjo është një fabul. Kjo është një fabul që është stisur nga kundështari. E para për të goditur Sali Berishën, për treguar që ai s'është larguar. Jo, ata e duan atje Sali Berishën. Për treguar që ai s'është larguar. Për treguar që ai. Ja dëgjoj, ki duhet shumë të kënaqur. Dy janë arsyet pse për këtë. E para për të goditur Sali Berishën për të thënë s'ka ikur akoma, nuk është e vërtet dorëheqja e tij. E dyta për të goditur Gulbashën për të thënë që nuk është ky kryetari e tjerë e tjerë. Është fabulë e stisur. Statistika që ti thua se e kam parë dhe një kolegë joti e ka shkruar. Nuk i keni të vërteta. Ju duhet të flisni publikut me fakte. Shkoni në parlament dhe merrni të dhënat. Sa ka fol Sali Berisha, sa ka fol grupi parlamentar. Pasi një kolegë yti e shkruajti këtë, unë i kërkova statistikat. Se ndoshta keni drejtore dhe duhet dhe dilte se Sali Berisha nuk ka fol. Fal një sekond. Fal një sekond. Fal më, mos bëj gjërat kështu tash se. Po tani të provoj pra se dilte që grupi parlamentar i Partisë Demokratike është super aktiv dhe Sali Berisha padyshim është një nga protagonistët kryesorë në parlament dhe protagonisti i grupit parlamentar. Por raporti nuk është ai që thoni ju. Të gjithë deputetët e Partisë Demokratike, grupi parlamentar në tërësi mban një pesh më të madhe se grupi parlamentar i Partisë Socialiste në debatin parlamentar. Ndoshta janë gjithë të tjerat po aq të vërteta sa kjo që na tha tani, unë jam i prirur t'ju besoj. Kaq. Prit. Atë raportin jo, prit Sali Berishës apo prit një sekond. Apo e Lulbash. Por fat të keq, rikthehemi. Rikthehemi. Fat të keq. Rikthehemi pas publicitetit. Mos sfidon tani? Po. Ë, mos sfidon. Po. Unë do të dërgoj dikë ta marrë raportin mbi tavolinën tim. Raporti ku? Pastaj kërkoj raporti parlamentit shqiptar. Kush e ka monitoruar? Parlamenti shqiptar, mor zotri. Institucioni shqiptar më se sa flas. Pastaj do kërkosh falje. E marrën ditë që zgjatën Berishë. Kush është rinovimi? Kush është rinovimi? Ditë që ka qenë Sali Ufare. Kush është rinovimi? Pasi u jap fakte doni delegjitimoni fakte. Është shumë e vjetër. Deputete femra. Është shumë e vjetër. Deputete femra që bëjnë thirrje do ju tërheqim zbra. Me siguri ka qenë ndjesë që ka qenë Sali Ufare në Berishë. Një sekond. Tani. Ka qenë ndjesë që ka qenë doktor në parlament. Çështja qendron këtu. Fare shkurt publicitet deri kthemi te ky problem. Jo me fjalën e mikut. Ky është kjo. Me këtë të mikut të për Sali Berishë.
Berishën. E vërteta është kjo. Po doni këtë imazh. Na lënë të flitim me reklamën. Ka njerëz që jetojnë dhe bëjnë përpara duke u marrë me Sali Berishën për 25 vitesh. Unë, siç ju thash, nuk jua provojën. Nuk jua provoj këtë drejt. Po rallohen. Tani ne mendon, nëse mendon që do të përpara, nuk jua provoj këtë drejt. Jo. Dhe luftoj për këtë drejt. Çështja qëndron këtu. Çështja qëndron këtu. Ju kushdo është i lirë të jetojë me mite. Fakti është që Lulzim Basha është kryetari i Partisë Demokratike. Fakti është që vendimet janë përgjithësi tërësisht e imja. Por ti ashtu e di, po nuk e di të gjithë. Po punë madhe se s'din gjithë, le ta marrin vesh sot, kush do ta marrë vesh? Kush do të vazhdojë të jetojë me mite, le të jetojë me mite. Vijojmë këtu. Vijojmë këtu pas publicitetit të shkurtër. Ne dhe më shumë ata zvarrtë për drogë. Ka mundësi të bëj një. Jemi rikthyer. Ta orientojmë te kjo pjesa e fundit të Lubonja, të lutem. Ju, Zoti Basha, konsideruat faktin që 80% e strukturave poshtë, përfshi drejtorë, shefa departamente e tjerë, ju i keni ndryshuar dhe mi keni berë dhe besoni fort që nesër do të jeni suksesshëm me të. S'kam thënë këtë. Urojmë të jetë kështu. S'kam thënë këtë. 80% thata po. Ke munguar gjën kryesore që thash, më vjen keq që ta them. Është çështë konceptesh. Mirë, ti ke konceptet. Kam ndryshuar unë. Unë i kam dhënë. Po konceptet e mia ndryshojnë nga të politikanit. Tani, të lutem. Jo, ta them tamam. Kjo është pika kryesore e emisionit. Po të lutem. Po mirë, më ta kanë dëgjuar. Kam thënë, po jep se kam kuptuar. Po të lutem kuptoj. Mundohet më kuptosh. E më thuaj. Mundohet më kuptosh, se kohërat ndryshojnë. Jo, mendoj si ty tani. Një ditë gjithë. Jo, më si unë. Po më thuaj. Jo, si unë. Mendosh si djali yt. Po të mendoj si. Si të rinjtë europian. Është e vështirë, mendosh. Sigurisht kam ndryshuar unë. Të rinjtë europian. Unë kam dhënë mundësinë çdo kujt në Partinë Demokratike të konkuroj dhe vota ka vendosur. Shumë bukur. Pra, 80% ju keni besim absolut që është kështu. Tani, ju keni një kryesi, keni një këshill, kombëtar që quhet ai, keni elitën e partisë, pjesën elitare. Ju mendoni që me këto figura që ne i përmendëm dhe me emra, dhe ne te raportojmë filmik dhe këto, ju jeni të sigurt dhe keni besim absolut, jeni të kënaqur? Me dy nën kryetarët e partive, me njerëzit që i ke sjellë nga Bashkia e Tiranës, si Edi Rama, si atë ke bërë dhe ti. Edi Rama mori njerëzit e bashkisë, si solli në qeveri, ti bëre të njëjtën gjë, kopjove një pjesë të Edi Ramës, i mori njerëzit e bashkisë nga nën kryetar e bëre sekretar organizativ aty. E me radhë, je i kënaqur me këtë, me këto do shkosh atje, do bësh ndryshime këtu, ti u themi shqiptarëve. Po, edhe një herë, të dëgjova me shumë kujdes, mos më dëpret. Jo. Nuk kam sjellur askënd nga bashkia. Personalitete politike të Partisë Demokratike, disa me eksperiencë, disa pa eksperiencë, disa me gjysmë eksperiencë, kanë konkuruar, i është dhënë mundësia të konkurrojnë. Dhe është votuar. Ai votimi që dhetin dokumentar nuk ishte votimi për mua, ishte votimi i Këshillit Kombëtar për kryesinë e Partisë Demokratike. Aty u vendos me votë fshehtë se kush do të zgjidhet sekretariat, se kush do të ishte sekretari organizativ. Pra ndryshe nga Edi Rama, komplet ndryshe, dhe këtë ta kesh qartë ti dhe kushdo tjetër, nuk kam sjellë njerëz nga bashkia në parti. Por çdo kush ka pasur mundësinë të konkurrojë dhe është zgjedhur me votë. A gabon vota? Edhe gabon. A jam unë 100% i kënaqur? Apo i kënaqur, le të themi, a kam unë kam pasur të njëjtat bindje si rezultati i votës 100%? Absolutisht jo. Por unë i bindem votës, sepse vota dhe mundësia çdo kujt për të konkuruar ka ndryshuar Europën e ka bërë atë që dëshiron sot çdo shqiptar. Ndërsa autokracia ta marr prej këtu, ta çoj atje, ky bën, ky s'bën, këtë ta pushkatojmë, atë ta heqim. Jo, jo. Po ju jeni kënaqur. Ky ka qenë problemi këtij vendi. Ky ka qenë problemi këtij vendi. Me votë dhe me mundësinë për çdo kënd që dëshiron të konkurroj, Partia Demokratike po ndryshon. Me votë dhe me mundësinë për çdo kënd në ekonomi, në poste publike, në universitete, ne do ndryshojmë Shqipërinë. Ndryshimi po vjen, ndryshimi është i pashmangshëm. Ky është modeli i ri. Votën që i bëra ty, do merrni dhe votën e madhe. Sa për ekipin, unë kam shpalur një platformë me datë 11, i vure pamjet, vure fasadën, ti e bërë si Edi Rama me përmbajtjen sumore fare. Se çfarë thashun aty, s'kishte asnjë fjalë. Nuk e di ti këtu tani të gjitha. Jo, s'thash asgjë, se s'm keni lënë të flas. Për atë pjesë. Mirë. Për atë pjesë keni lënë të flas. Kjo është ajo thotë që s'ka folur Saliu në parlament. Unë bëra disa s'thash ato. Po nuk thash atë. Mos e bëj, shiko, bardhë zi e ke bër, po kjo është sesa kjo është e bardha, mos ndryshoj gjërat. Po. Pra, tavolina është shumë. Mos merrem me gjëra dytësore. Pra, çfarë kam parashtruar në atë fjalim? Mund të mos e keni dëgjuar. Kam parashtruar vendosmërinë time që hapja Partisë Demokratike të vazhdoj dhe vota të vendos. Kufizimi i pushtetit të kryetarit të partisë është garanci nesër për kufizimin e pushtetit të kryeministit të ardhshëm. Kufizimi i pushtetit do të thotë automatikisht fuqizim i antarësisë Partisë Demokratike sot i qytetarëve nesër.
Dhe këto janë mekanizmat që ndalojnë oligarkët, që nëse të jenë të fuqishëm. Okej, okej, kështu është dakord. Ta mbarojmë pak. Po e them atë, po ta mbarojmë pak. Po më mërzit njerëzit dhe jo ne ora, se ne kem ne do bëjmë programin e kuptuar. Fol edhe për njerëzit. Unë ta njoh vetë. Unë me zi flas në njerëzve ti fol. Thua gjëra konkrete. Ekipi, ekipi. Se unë të pyet ata njerëz që kanë kryesi. Okej. Dy nuk kryetarët. Ekipi i ri pse ta bëra këtë? Sepse ekipi i ri po nuk do të jetë produkt i një liste autokrati. Këtë të thash unë, po të kishe vënë fjalimin tim, këtë do të nxjerrë. Ekipi i ri, ekipi i ri, që do të dalë para shqiptarëve, ekipi kandidatëve për deputet Partisë Demokratike. Ah, deputet. Ah, po. Ky ekip, rakipi, që ti e di shumë mirë, nuk do të jetë produkt i një liste që dikton, po më le të mbaroj lutem. Kryetari me një oligark dhe një kriminal me pistolet në brez. Kjo do të marr fund. Dhe kjo është një nga garancitë dhe një nga provat, pastaj ju merrni e shqyrtoni, bëni çfarë doni, që Partia Demokratike do të qeverisë ndryshe nesër, sepse ne do të bëjmë një përzgjedhje, padyshim do të jetë ekipi më i mirë, më përfaqësues, me ekonomistët, juristët, profesionistët më të mirë. Cilët janë? Nuk do ketë. Do t'i kesh emrat ti. A t'vi mjerë ke... Po do t'i kesh i rezultate një procesi. A t'vi mjerë ke mundësi a fitores, pastaj për ekipin që do qeveri. Po t'vi për emrat që ke dhe ti është më pena dhe pastaj vim të këfitori. Jo, po. Pra, dhe emrat që ke, unë po t'vi për të pas një përgjit. Dhe ti këtë skupton në mendjen tënde, me sa duket sytë tu nuk e shojnë, veshtë tu nuk e dëgjojnë. Ti kërkon Lulë Bashës listën. Dhe unë po të them që modeli i ri politik nuk është lista. Unë po i kërkoj Lulë Bashës të di çdo bëj me listën që ka. Modeli i ri politik nuk është kryetari që vjen me listën xhep, se kjo është autokracia. Listën që ke, kjo është autokracia. Është klima që krijohet, është besimi që krijohet, janë vlera që afrohen. Te krim, klima që krijohet. Hajde pra ndihmoni nëse besonin këtë lloj ndryshimi. Bashkë. Nëse besoni këtë lloj ndryshimi, nuk po bëni këtë. A ka mund të bëj një? Ta mbaroj edhe të lutem. Fola, fola, gjithë modeli po flet të burr. Do të ketë një ekip përfaqësues me bit dhe biat më të mira të shqiptarëve. Një gërshetim padyshim të kontributeve historike, sepse nga ata kontribute historike që vure ti, një pjesë e madhe për tyre ka qenë mbështesit më të dhe që ditën time të parë për hapin e Partisë Demokratike. Nga ata që ti i thua të vjetrit, unë si them të vjetrit. Sepse është një gërshetim i suksesit dhe integritetit, i kontributit historik dhe të atyre që sot përfaqësojnë vlera të krijuara jashtë politikës për që duan të investojnë tek qytetarët. Shumë mirë atë. Unë si mat me mosh. Ekipi do të jetë produkt. I mat me mosh. Jo. Dashojmë. Ekipi do të jetë produkt. Mbarova. Ekipi do të jetë produkt i një procesi të hapur ku jo vetëm antarësia e Partisë Demokratike, por shoqëria civile, të gjithë shqiptarët do kanë mundësinë të kontribuojnë. Zoti Lubonja. Jo, shiko. Me më këto janë fjalë të bukura, po për te këtyre fjalëve të bukura... Me këtu për fjalë jemi Lubonjë, që fëse unë s'ka marrë me Kalashnikov tu. Minut, minut, po më me argumente po i bindim njerëzit. Qa, me grushta? Po nuk ndërhyra më duke. Po qëfar do ti përveç fjalë? Po minut të them unë, them ca fjalë dhe unë, fjalë për të them dhe unë, po. Unë po t'jap argumenta, jo fjalë. Tani, edhe unë po jap një argument. Jemi e pritur. Që është qëtësimi im, se këtu kemi dhe një problem ne, dhe më që duket sikur as nuk du mas t'i kundërvijem e opozitës, unë s'dua t'i kundërvijem në mënyrë kështu të bëj punën si qëtoni, se o, anti-opozitar, po ama dhe qatë vërteta, po nuk i thamë, po nuk i zgjidhëm, nuk kemi zgjidhje. Kështu i qatë vërteta duhet të thënë, apo ja. Pa dushim, po mbaj shënim. Tani, unë po marrë vetëm një diçka. Qa po ndonë në Shqipëri? Që është qëtësimi im si qytetar. Po marrë rasin e Dibrës, po nuk është vetëm Dibrë. Kemi të dhënë, a i keni thënë dhe ju, që një votus shqiptar preferon më mirë të marri 20.000 lek, se ka që thonë vota, po ca thonë 50 euro, apo 20 euro, apo jo, jemi, po themi 20-30.000 lek, se sa të ketë besim tek një ndryshim i jetës ti. Do më thënë, në momentin që ai ka një vot dhe thotë, si ta bëjmë këtë vot, ka aq pak besim, se prap tek besimi do ngelim, tek opozita që do t'ja ndryshoj jetën, sa preferon më mirë të marri këto 20.000 lekshin, 30.000 lekshin, dhe të rri gjendja ashtu siç ka qenë, sepse nuk mund thush që Dibranët, dhe në përgjithësi, që kanë të kënaqur nga qeverisja e Partisë Socialiste. Prandaj, unë mendoj që këtu debati jonë mund të thellojnë çik, si është e mundur pra që ky shqiptar, çka ka ndodhur me këtë njerëz që jep ka më mirë, merr domethënë preferoka që ta shesi votën pra 20.000 lekë, kupton dhe vetë mos ket besim tek një fort që kjo më zotëri un votën se shes kur, se dhe aq më tepër kur kam besim që këta do ndrojnë jetën mua, do ndryshojnë jetën. Pra më mirë preferon të blej ku diun apo të haj drek ku diun atje, sesa të bëj. Ky është problemi shumë i madh.
Dhe tani këto thellomit e kjo pak? Këty ekipi që thoni ju, dhe gjithë këta. Mos kalojtë ekipit, thellomi pak. Po më vrat ta mbaroj unë se ky ekipi është ai që duhet ngjalli atë shpresën, atë inspirimin tek qytetari që pastaj thotë, shiko, unë do të ta jap këtij asë ky njeriu që është këtu, nuk është si ata që kanë qenë përpara apo dher, apo jo. Po, duhet thellomi pak këtu, se ke shtruar shumë mirë. Po e kam shtruar shumë mirë, po thellomi pak. Po thellojmë. Tre gjëra. E para, 14400 votues nuk zgjodhin 20000 lekë, po zgjodhin, besojnë dhe shpresojnë përkundër parasysh u derdh dhe pranisë kriminalëve për ndërtimin e Shqipërisë, për Dibrën po flasim. Por një pjesë tjetër ju nënshtrua krimit dhe parave. Pyetja shtrohet pse? Dhe çfarë duhet bërë që kjo mos ndodhë më parë? E para, padyshim që kjo është një përgjegjësi e opozitës, por jo vetëm e opozitës. Ata të mirë që e shitën për 20000 lekë votën. Ndryshe nga këta 14400 të tjerë që nuk e shitën, sepse oferta u bë për gjithë, por ata të mirë, se pati edhe të tjerë që votuan për bindjen e tyre, për PS-n, apo jo. Por ata të mirë që e shitën votën, atyre me sa duket nuk i ka shkuar dot mesazhi apo ashtu siç duhet, se duke marrë 20000 lekë atë ditë, faktikisht kanë paguar 2 apo 3 milion lekë gjatë gjithë vitit. Dhe 12 apo 14 milion gjatë gjithë mandatit. Po pra. Kush e ka detyrën ta shpjegoj? Sigurisht detyrën kryesore ka opozita, por jo vetëm. Pra mesazhi se shitja e votës është faktikisht skllavërim. Ti në atë moment pushon si qeni një individ i lirë në shoqëri që vendos qeverisjen dhe një copë mishi me dy sy. Je baras me një derë të therur dhe të varur, të cili qeveria e çon sa këtej, sa andej, por nuk i shërben më. Në këtë moment qytetarit nuk i shërbehet. Si mesazhi këtu. Fal një sekondë. Duhet çështje bindje. Besimi. Se mesazhin e tij. Ja, pra të quhet kultura demokracisë. Kultura demokracisë. Pra kultura demokracisë, e cila pavarësisht e du apo se duam Partinë Demokratike, kam apo s'kam besimin te kandidati i Partisë Demokratike, më bën apo s'më bën gjë platforma e Partisë Demokratike, un votën nuk e shes. Kjo është e para. E dyta ka të bëjë me atë që the, nuk është vetëm ekipi, është alternativa. Programi. Si jam, se un bush mendin as atë. Këtë po flasim, alternativën dhe programin. Ka të bëjë me alternativën dhe programin. Dhe këtu tani absolutisht jam dakord me ty. Ajo që un propozoj, mënyra moderne për ta bërë këtë, mënyra europiane për ta bërë këtë, me që duam ta bëjmë vendin europian, duam ta bëjmë Shqipërinë si Europa, kemi 26 vite që e themi, dhe në vend që ta bëjmë si Europa, po zbrazet dhe po shkon në Europë, mënyra europiane për ta bërë, në këndë vështrimin tim, dhe jam i gatshëm ta debatojmë, ose të m'japësh sugjerimet e tua, ose të pyesësh, nuk është që ne kemi një zgjidhje sekrete, që e mbaj sekretun dhe çast në fundit e nxjerrim mbi tavolinë, por ti bëjmë qytetarët të kuptojnë, të realizojnë që ndryshimi është në duart e tyre. Dhe ta besojnë këtë. Fal, si është në duart e tyre? Ja ta them unë. Jo. Fal një sekond, po them se është diçka e madhe që unë duhet ta përfundoj dhe pastaj bisedojmë. Dhe po pati mundsi, jepi mundsi Luponjës dhe njerëzit drejtues të kthehen. Që në ekipin e ardhshëm, ai Dibrani të ketë pat mundsinë të shprehet për kandidatët. Dhe që mendimi i shumicës se përpara nuk është shprehur. Fal një sekond, për kandidatët. Kandidatët. Jo për kandidatët midis partive, për kandidatët e Partisë Demokratike. Po, po. Dhe që zgjedhja për zgjedhja që bën Partia Demokratike të jetë sa më afër për zgjedhjes Dibranit të reflektoj besimin e Dibranit apo të Lushnjarit apo të Togradecarit. A ka mundësi lutem të jep mendimin tënd pastaj më lesë ndoshta ky po bëj. Po ndjek po. Ne po ndërtojmë sistem, nuk po flasim për saldime këtu. Ne po ndërtojmë një sistem që sistemi të funksionoj, që mos jetë në dorë të kriminalëve, të banditëve, të oligarkëve, të marrin shpirtin dhe pastaj të mbyllin gojë me 20000 lekësh. Ore si duhet oligarkët. Ore thelbi është hiqet duke fuqizuar qytetarët. S'ka zgjidhje tjetër. Duke fuqizuar qytetarët, duke demokratizuar partitë, duke i kthyer nga banda autokrate në partitë njerëzve të qytetarëve, ku nuk janë më të kryetarit, drejtuesve, po i bashkojnë vlerat dhe qarkullojnë elitat, hapet rruga për të rinjt, merren përgjegjësitë. Kjo është mënyra, s'ka mënyrë tjetër. Unë e kam parë, e di, i kam gëzuar frytet e kësaj si i ri, një nga vendet demokratike të Evropës Perëndimore dhe do ta bëj për Partinë Demokratike sot dhe për Shqipërinë nesër. Po Danimark po t'ikin shqiptarët, në Gjermani, s'po t'ikin në Egjipt. Unë e kuptoj, asë Siri. E kuptoj, prandaj po ikin. Nuk ka formulë tjetër. Unë e kuptoj, ju nuk ka formulë tjetër. Liria, demokracia, nuk ka rrugë tjetër. Edhe në Norvegji. Çfarë do ti bëj thirrje shqiptarëve të kapin armët? Këtë do ti. Jo më të kapin. Po çfarë do atë? Por si e që kryeministi i vendit shkon dhe i thotë si jeni me asashin fshatin tuaj, se harrova ta fut një Amerikë. Po, çfarë bën? Ti çfarë bën në këtë rast? Një shoqëri e emancipuar në këtë moment merr vendimin ta shkarkoj kryeministin me votë. Kështu ndodh. Ka të bën ti. Çfarë pret? Shko magjik pret. Bëshat. Un
Do dal pak nga tema, po prap lidhet me Zotin Basha, se sapo mora një lajm shumë tidur që duhet ta shpjegoj me dy fjalë për publiku. Sot, si që dim, ndërkohë që ne flasim këtu, në kuvënd diskutohet buxheti dhe nenet e veçanta. Kjo qeveri, në vazhdim e vetë, e ka ndarë mendjen ta zhvasi deri në fund të popull, me këtë praktikat e veta me koncesionet. Sot ka pasur majoranca një çarje. LSI-a ka qenë kundër koncesionimit të laboratorëve. Dhe tani sa mjoftojnë që Partia Demokratike gjysma nuk ka qenë sallë për të mbrojtur interesin publik. Ky për mua është një problem shqetësues, zoti Basha. Pra, të mbyllësh syt, të mbyllësh një lojë vjetër e LSI-s. Të mbyllësh sa veta keni pasur? Dëgjom, po sa veta keni pasur? PD-ja nuk është funksion të LSI-s. Për një sekondë. Në funksion të interesit publik po flis. Dëgjoj se të mashtrojnë. Po jo. Se jam sa ke pasur? Jam jo thjesht kryetari i Partisë Demokratike, kam qenë deputet, jam dhe jurist. Dëgjoj se të mashtrojnë dhe dëgjoj pak se të mashtrojnë se është e dhimbshme se të mashtrojnë. Po. Partia Demokratike nuk është mirë të mashtrojnë në buxhetin e këtij rasti. Partia Demokratike nuk është. Le të jetë kështu siç thua ti. Partia Demokratike nuk është në funksion. Po të interesit publik është? Po. Dhe ta them se si. Në qofë se LSI-a ishte serioze për ndaluar koncesionin e laboratorëve, dhe jo për interesat veta, apo të një antarit vet, po për interesin publik, mund ta ketë bërë për të veta. Atëherë do bënte dy gjëra. E para punës do parashtronte para Partisë Demokratike si forcë parlamentare, dy forca parlamentare, me vërtet, ne jemi qeveri, ju jeni në opozitë, kemi këtë çështje. Hera parë, zotrote, që u ngrit kjo çështje kur u futa këtë studio, unë më the që të kishte thënë një LSI-s që thuaj atyre të PD-s pse kështu shtron këto. Jo. Jo, ke qëndrime politike në koalicion. Këto janë lojra. Ore çish për fundin për para LSI-a këtë. Çish për fundimin. Këto janë lojra, këto janë matra pazllëqe. Në qoftë se janë matra pazllëqe. Në qoftë se janë dëgjoj vend serioz. Po s'kan qenë sepse një vend serioz, një forcë politike serioze thot. Kur e kanë ditur që do të Ilir Meta kryetari i LSI-s, Zoti Basha kryetari i PD-s kërkoi një bisedë telefonike me ju. Kemi një shqetësim për këtë. Në mos jo ky, më falni një sekond. Në mos ky, duro një sekond. Duro të them se të gënjejnë, pse të shkepin me gënjeshtra. E dyta, qoftë se ti ishte serioze për të ndaluar këtë. Nuk është serioze. Ju kishit mundësi të vendosur. Qoftë ishte vendosur. Qoftë ishte vendosur. Qoftë ishte vendosur. Qoftë ishte vendosur. Po ti ke ndaluar koncesionin? Po ti nuk e kërkon asgjë. Ndalte buxhetin sot. Si? Ndalte buxhetin, s'kishte votë për buxhet. Ah, po çem ty. Ti kryetari i LSI-së? Kto janë lojra? Partia Demokratike çfarë bën? Lojra. Po sot tri ku i kishe deputetët se shkojnë pinë dhe flën gjumë të ndalonin. Pinë dhe flën gjumë. Po si ke sa? Deputetët kanë qenë debat gjithë mëngjesin dhe gjithë ditën. Kur është votuar si ke pas sa? Sigurisht. Oj ka paguar që do marri koncesionin, njësoj si të tjerat. Kjo çeka. Dyshimi, kjo çeka. Ose i ke paguar, ose i ke paguar, ose ne nuk kemi. Ose i ke ngjë. Ne nuk kemi lexues të mendjes Ilir Metës apo të Petrit Vasilit. Dhe ti nuk je interlokutori midis LSI-s dhe PD-s. Po pse ju s'mund të bëni ti juve? Ore zotë, fal një sekond, një sekond, një sekond. Atëherë, ç'keni bër katër? Atëherë më dëgjoj, lër mos u merr me djeshmen. Nëse LSI-a donte votat për të ndaluar një akt korruptiv, do të kishte votat e Partisë Demokratike për të ndaluar një akt korruptiv. Ju i dha vista. Kjo nuk bëhet kështu. E ka bërë më përpara o Andi, e ka. Po mirë, nuk jau kërkoi LSI-a këtë. E ka bërë më përpara. Vendimi juaj politik për vendimin e LSI-a ka parë një skapas. Një minutë. Vendimi ynë ka qenë vot kundër buxhetit. Dhe është materializuar me vot kundër buxhetit. Kjo që thotë se këtë kupton, se është futur brenda te buxheti. Kjo është vot taktike. Dhe takticizmi absolutisht po ta them haptazi. Nëse po nuk bëhet kjo. Daloje një të keqe. Po nuk bëhet kjo kur futem në studio këtu të ma thuash ti. Po ti ishin serioz për këtë? Po të ishi se për dy grupet parlamentare do komunikonin. Ore, kemi 100.000 ndryshime. Ne do votojmë buxhetin, se ne flasim si opozitë, por votojmë si qeveri. Falni një sekond. E ketë paraqitur që sot të ngjesh zyrtarisht. Ore, tani më vjen shumë keq. Fjalën s'mund ma heqësh ti mua. Unë po flas edhe me qytetarët, se ti holle diçka. Grupi parlamentar i LSI-s kishte gjithapsi. Për të drejtën për mos thënë të vërtetën. Grupi parlamentar i LSI-s kishte gjithapsirën për të thënë grupit parlamentar. Nuk ja tha. Na ta dinim ne. Nga që ma theti mua këtu kur ku në studio. E ka paraqit që në gjithë në parlament. Si? E ka paraqit që në gjithë parlamentet një gjithë shtypi. Qa ka paraqit parlament? Amendamentin që kjo sot mos kaloi. Po atë që bëri që pastaj 10 votuan pro dhe 10 votuan kunder, këto janë lojra. Kur, sot? Po le ta bënte mos sot dhe lojën diku unë. Unë ju kërkoj logari, ju ku i keni deputet. Edhe një herë. Ata janë të këqind.
Kjo tregojnë këtë që themë. Lupa, që fërë nuk? Partia Demokratike nuk është funksion. Por e këta dhe një, qërë janë këta? Që kanë bërë këta? Dhe ashtu pak Lëvizja Socialiste në integrim, pyetja ime është ashtë në funksion të publikut. Sigurisht që është. Sot sa po keni trahtuar publikun? Kemi votuar kundër një bugjeti. Sa po keni trahtuar interesin publikut? Të iki pra, është kundër, le qeverin me që që ka kundër. A? Ore nuk janë burat mirë ata, po si jeni ju fatkeqësisht. U nuk kam ndonjë mend. Të jeni trut tashi se mos preshim burat. Jo, nuk e kam marrë, nuk e kam deputetët. Ju blejnë ju deputetët. Është gënjeshtër deputetët. Mirë ata që besojnë këtë. A duhet të jenë deputetët votojnë atje? Ja se janë, qoftë se janë deputetët votojnë atje apo do të shkojnë flin gjum. Pse s'kan qen sall më? Kaq është pyetja ime. Ta pyesim ta marrim vesh pse s'kan qen sall. Ndoshta është bër votimin me Tinzarin çast të fundit. Ndoshta s'është lënë kohë për të bërë. Dhe Tinzarina, fal një sekond. Tinzarina ka bërë LSI kështu. Një sekond. Po. Një sekond. Po. Është bërë me Tinzari thotë që i kanë rënë në gjumë PD. LSI, PD 20 vota bashk ata me Çamët kanë bërë shumicë se dhe kanë kalu kontroll. LSI ka një rast të hartë për treguar që kjo s'ishte taktik për të. Ore mund ta ketë pas taktik, mund ta ketë pas për interes vet. E the 10 herë. Unë nuk po hyp edhe ju 10 herë. Po them qytetarëve diçka tjetër, qoftë se LSI është serioze. Nuk është serioze. Atë ç'a do? Ç'a do bëj? Jo, ç'a do të bëj? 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 LSI-ja nuk është zëri grupi parlamentar tendi në këtë rast. LSI-ja nuk është serioze. As me reformën drejtësi. Si ti po përgjigj për LSI? I bashkuar. Sepse patëm komunikim dhe jam dakord mbi vlerat. Përgjigjet pam që do të jetë sipas Venecias. E kupton atë? Kur duam kështu, po kur s'duam kështu. Kjo është problem. Kjo është një falsitet dhe kjo që bën ti këtu bëhet me një qëllim vetëm. Për të barazuar PD-n me PS-n dhe LSI-n. Po kështu na thotë. Kjo është Edi Rama, si si janë deputetët, ku janë deputetët? Më theje, nuk e di ku janë deputetët. Ndoshta është bër pyet kryetarin e parlamentit pse si pyet kryetarin e parlamentit. Pyet kryetarin e parlamentit. Kryetari i parlamentit lindte kohë që të vinin deputetët. Por aman në qoftë se nuk është bër fsheftas, mbani ju përgjegjësi për deklaratën publike që bëni. Kaq. Nuk është hera parë që LSI angazhohet manovra të tilla. Jam 100% dakord me ju. Pra, të kërkosh. Mundësia juaj është shfrytëzoni. Pra, deputetët tuaj vurin, ju po thoni që deputetët tuaj vurin gjumë. Duhet bëjmë një dallim. I vurin gjumë LSI-ja. Duhet bëjmë një dallim. Jo që LSI-ja. Duhet bëjmë një dallim midis taktikizmit dhe vlerave. Në qoftë se është bërë taktika. Nuk ka marr vlera ta. Atë po çfarë po flet? Pse atë desha ska vlera? A kishit mundësi ta ndaloni? Si? A kishit mundësi ta ndalot taktikisht? Taktikisht, nëse mundësia. Nëse mundësia ka ekzekutuar taktikisht, është asgjësuar taktikisht. Kaq. Po pra kam dhe deputetët tuj. Ore deputetët ta duhet jenë në sallë të votojnë. Minimalia. Minimalia. Këtë një në sallë të votojnë. Aq më tepër, aq më tepër kur ke mos besimin që thotë që të blenë deputetët, deputetët bëjnë do për gjonë e tjera tjera. Ti të përpijesh në edhe një. Kur ke mos besimin, kjo LSI, kjo LSI, kjo LSI, prandaj LSI kani vazhdon njësoj, prandaj lotaria kombëtare vazhdon njësoj, prandaj do centrale vazhdojnë njësoj. Kryetari i Partisë Demokratike në minuta fletë. Ja, të njëjta interesa. Sa deputetë kemi çfarë bëri për LSI? Sa deputet ka LSI-ja? Të gjitha vazhdojnë njësoj. 120, se sa deputet ka PD-ja? Nuk e di. 46. Po. Sa janë bashk? Sa janë? 66. Po. Po. Pra, teorikisht kjo që thuat ti është një mashtrim, sepse qeveria në çdo rast ka 74 vota. Po keni bërë 20 vota bashkë. Dhe të doli gënjeshtra. 74 vota i ka qeveria. Por e ti s'ke deputetet sa u mua më doli gënjeshtra. Dhe gënjeshtra me së ismë. Po deputet... A kupton qëfar po thua ti? Qëndrim politik. A kupton se si po gënjen qytetarë shqipta nga kjo që kanë vërë ngoj. Qeveria ka 74 vota. E zëm se 20 deputetë e LSI-s plus 46 do votojnë në bloku kundër. Ta pranoj. A e kupton gënjeshtrën më fat? E pranoj më gënjyen mua. Pse nuk ruajtën ky thotë? LSI-ja tani thotë pse nuk ndenjën në sallë ata? O zotri, ku janë deputetët tuaj? Ndoshta më shumë se ç'bënin ata. Por ata kanë detyrë votojnë kundër atë paktën siç kanë marrë. Kanë votuar kundër buxhetit. Edhe i kanë ikur. Po nën për gjithë. Po kanë qendrim për. Po bëjnë në këtë orë ata? Që s'kan kanë parlament votojnë kundër? Merri ti apelin çapo bën. Është gjithë gënjeshtër. Aha, mirë, vazhdo. E gjitha është gënjeshtër. Nëse ia le dalë, le dalë me që ky është akt korruptiv. Këto dy palët këta. Le dalë, le dalë. Pesa u gjua që i tha numëroi votat e tha ira tavolinës, teu tavolinës. Le të dalë. Ore mendon si duash kjo është çështja tënde. Nëse ia le dalë për të qenë. Shiko, un u sqarova. Mirë, mirë, shiko, të mos flasim më për lësinë, fare pak sekonda publicitet dhe rikthehemi në pjesën përmbyllëse. Ki këtë drejtë, jemi rikëtyrë, zotë kryetarë, jemi rikëtyrë. Unë sa po mora një informacion nga kryetarë i grupit parlamentar, duhet të shëroj publikun për të e para punës. Ndryshimi që është kërkuar nuk është kërkuar në nënë, por në tabelat shoqëruse.
të dy ekspertët tan ja kanë bërë qartë që ky ndryshim nuk ka asnjë efekt në buxhetin e shtetit, është një ndryshim kozmetik i cili nuk ndalon koncesionin e laboratorëve. Nuk e pamundson koncesionin e laboratorëve. Sikundër vetëm futja në buxhet nuk mundson koncesionin e laboratorëve. Koncesioni i laboratorëve është një vendim ekzekutiv që merret nga qeveria. Qeveria e merr këtë vendim. Padysh. Është e para. Padysh. Pra, ky është qëllimi i parë. Buxheti parashikonte 8 milionë euro të këtij viti pa studim fizibiliteti, pra 8 milionë euro ti marrësh ti hedhësh dhe ne kishim sot një propozim që nga buxheti. Kush ne? Shqiptarët pra nëpërmjet tani edhe një herë që ti sërim shqiptarët, se kjo është një mështrim tipik. Jo jotë. Ajo që është, fal një sekond, një sekond. Mund të di vetëm sa deputet të Partisë Demokratike kanë votuar pro amendament, vetëm kajdo, numri. Pastaj bëjmë. Nuk e pyta për këtë sepse mora vesh që deputetët e LSI-s nuk kanë qenë blok pro amendament. Po ju jeni kryetari LSI-s apo i PD-s? Ora ti. Po ju përgjigjeni për LSI-n. Ai bën amendament se voton vetë, pyet se sa të PD-s nuk e voton. Po ju mund bëni detyrë. Nuk është turp ti. Detyra jon. Detyra jon. Ti je i plot në minorancë. Detyra jon është kjo. Ky është një kurs. Dhe ti i bie gajdës LSI-s, që është një gajdë e shpuar. Ky është një kurs. Un kam qeverisë 4 vjet me LSI-n, po. Po. Gajdja është kjo. Është shpuar nga gjithë ata. Nëse ata duan ta ndalin koncesionin, ha. Nuk duan ata. Ju të shabot... Po që thua atër, po, unë po ju pysh që... Po si s'ke durim të i shkosh logikës dhe një fundë. Qëndrimi politikë në bani ju, po të thotë. Qëndrimi politikë joni është kundër koncesionit laboratorve, e parë. Po si e treguar me vota? Ja ta themon tani. Koncesionit laboratorve është vazhdimi skemave korruptive të shëndetsis që për kushtën shqiptarve. Ne, po. E dyta. E treta. Partia Demokratike do t'i anulloj këto koncesione. Do t'i anulloj. Dhe do të mbajnë përgjegjësi ligjore dhe financiare. Sepse unë e kisha këtë pyetje. Ligjore dhe financiare. Do të bënim me koncesion. Do t'i anullojmë dhe do të mbajnë përgjegjësi penale dhe financiare. Sot kishit mundësinë konkrete. Jo. Kjo është propagandë. Kjo është propagandë, kjo është shumë e rëndësishme. E di pse është propagandë. Zoti Basha, Partia Demokratike do t'i anulloj për diskutim. Absolutisht po. Merë dhe mbaja aty. Ju ju kërkoni dhe mbaja aty. Ti vetëm vërtetën nuk shërben me këtë që thua. Se me mua ti shpjegoj shqiptarëve të vërtetën. E vërteta është kjo. Që ndryshimin tabel nuk pasjell ndalimin e koncesionit. Sikundër ekzistenca në tabelë kësaj shume nuk është garanci që do të jepet koncesioni. E vetmja garanci që do të jepet koncesioni është që qeveria e Diramës me votat e Ilir Metës dhe ministrat e Ilir Metës do ta votojë koncesionin. Prandaj gjitha kjo është farsë. Po. Zoti Basha, kemi pak minuta dhe në mënyrë shumë të koncentruar telegrafike të japim përgjigje. Me në ndërryrje të kolegëve të mi. Të këthemi dhe njërë fare shkurt të perceptimi për Zotin Berisha. Sigurisht ju e dhatë një përgjigje tuajnë, do t'i mbete një përsëri asaj, por unë jam, jo vetëm skeptik, jam shumë dyshues në këtë pikpamje. Sepse, do të përsëri zgjat apo kena pyetje? Jo të përsëri zgjat. Pyetja është sepse ndesë ambasadorët e perëndimit, shpesh, kur kanë ngjarje të rëndësishme në Shqipëri, vinë të ju duke si kërë zidin dhe pastaj vrapojnë të Sali Berisha. E marin atë për kryetarë të Partisë Demokratike. Thua ti? Shkojnë si të babaj. Po tani shkojnë ambasadori Amerikanë, atë edhe njërë. Po shumë i bënë që shkojnë. Po pse duhet të zidhë me Saliun që ti duha nuk është kryetarë i Partisë Demokratike? Po kushtë të ty që e zidhë me Berishën dhe nuk e zidhë me kryetarë në partisë? Kushtë të të një thoni që e zidhë me ju? Po kush ta thotë kundër të ty? Kush ta pretendon të kundër? Po vrapimi ambasadori amerikan që e para punës, ambasadori nuk vrapon shkon me makinë. E kuptoj që e gabim në të gjitha anët. Tani, okay. Po që se ke përgjigjen me batutë, okay, unë jam dakord. Ske asnjë fakt, ke gjithë një spekulim të ngritur. Po fakt, kam unë, unë jam brenda. Ke një spekulim, pra, është si në brenda spekulimit. Po fola thotë ambasadori me Zotin Sali Berisha. Shumë i bërë që foli është një person i cili ka pasur një rol vendimtar në Shqipëri këto 26 vite. Tani, për të ikur nga kjo. Ju keni biseduar me Zotin Berisha për këtë pozicionin se duket një pozicion delikat, perceptim për njerëzit që Berisha është prapa aty thonë. Ky është keni biseduar ndonjëherë këtë problem? Berisha është shprehur qartë për këtë, unë jam shprehur qartë për këtë. I vetmi person me njëri tjetrin e keni biseduar. I vetmi person këtë po them, Berisha ka qenë i qartë në raportet e tij publike, edhe kur e kanë pyetur gazetarët, unë kam qenë i qartë për këtë. Kjo është një stisje e njeriu të suksesshëm në stisje, i cili ka dy qëllime. E para, të dëmtoj Sali Berishën duke thënë ky nuk ka dhënë dorëheqjen, është me vërtet akoma kryetari. E dyta të dëmtoj Lulzim Bashën duke thënë ky s'është kryetari i PD-s. Kjo është një tjetër stisje e cila nuk meriton më shumë se sa që kemi thënë tashmë. Sali Berisha është protagonisti 26 viteve, ka drejtuar Partitë Demokratike gjatë një periude historike, protagonizmi ti vjen nga vedia ti e shërbimit publik,
sigurisht që shprehet, thot ato që mendon. Unë, deputetve, si rregull i kërkoj mos të jenë pasiv dhe të mbështesin çështjet që ngrihen mbi të vërteta. Unë s'mund të kritikoj Sali Berishën sepse është hiperaktiv. Vendimet në Partinë Demokratike janë përgjegjësi ekskluzive e Lulzim Bashës. Sali Berisha nuk ka asnjë rol në vendimarrjen politike të Partisë Demokratike. Nuk është kryetari i Partisë Demokratike, nuk është antar i kryesisë Partisë Demokratike. Zoti Bashë, do bëjmë pyetje që është sigurisht delikate në momentin që jemi dhe sidomos pas 6 muaj që janë zgjedhjet. Ju thatë ju do të jemi kryeministri i Shqipërisë. Sigurisht, kryetari i opozitës mendohet të jetë edhe kryeministri i vendit pas 6 muajsh. Por nëse interesi publik do të kërkojë që ju në emër të një interesi më të madh të bashkoni një grupim të madh politik më të gjerë se opozitën, si thua, mund ta pranoni sfidën që të mos ishit ju për në emër të një ndryshimi të madh të mos ishit ju kryeministri i Shqipërisë. Në kusht që sipas te Ilir Meta? Jo, nuk e kam. Okej. Po nesër ne mund të jemi përballë. Okej. Jo, zoti Bashë. Batut. Problemin grek ju e pat. Evropa, Evropa, një minutë, ta mbaroj dhe unë. Ku e kisha? Po e bëre pyetjen. Jo, po ti po se përsërit pyetjen. S'do ta kuptojnë se ti the më një. Po kuptova më të durove, ki durim të dia përgjigje. Ndryshimet në Evropë, ndryshimet në Amerikë. E pra. E kuptova. E pra. Sfida nuk është për mua që thjesht dhe vetëm të jem kryeministri i Shqipërisë. Sfida për mua është sjell një ndryshim të vërtet tek i cili njerëzit besojnë dhe i cili të ndryshoj jetën e njerëzve. Që të vi ky ndryshim i vërtet, duan kaluar disa sfida të mëdha. Duke përfshirë sfidën e Lubojnë zgjedhën, ja thuaj këtim shumë. Sfidën e kthimit të besimit tek Partia Demokratike, tek politika si instrument ndryshimi, prandaj hapja e Partisë Demokratike, vendimarrja me votë, thithja kapaciteteve të atyre që besojnë se ky vend mund bëhet, duke çliruar ekonominë nga monopolet, duke çliruar politikën nga krimi, nga kriminalët, duke dhënë mundësinë çdo kujt të përparojë sipas djersës mundit aftësive të veta. Kjo është sfida ime. Dhe që të ndodhë kjo, vendi duhet të ketë tre gjëra bazike që i kërkojmë për 26 vitesh. Liri, baraz me mundësi, demokraci, baraz me zgjedhjet lira dhe ndershme, dhe standarde europiane në drejtësi, reformë drejtësi si pas kushtetutës, në politikë, në vendimare, që do të transparencë, do të përgjegjshmëri, jo të tallje me qytetarin, por respekt në qytetarit, konsultim me qytetarin. Sjellja këtyre standardeve është sfida ime. A mendoj unë se do ta drejtoj vendin më mirë? Absolutisht po. Unë do të sjell jo vetëm një ekip përfaqësues, por dhe një mendësi europiane në drejtimin e Shqipërisë. Kjo është sfida ime, po unë kam besim të madh, jo vetëm në kapacitetin e mia. Do të është kjo se po sigurisht do të, sepse ndore kanë shqiptarët. Por edhe në aftësitë e këtij vendi për të shkëputur nga e djeshmja dhe për të parë drejtën nesërmes. Kjo është një sfidë edhe Partisë Demokratike. Edhe Partia Demokratike duhet shkëputet nga fenomenet të së djeshmes, të cilat po kështu kanë shënuar negativisht, siç kanë shënuar pozitivisht një parti të arritjeve, partinë e futjes NATO, të rritjes ekonomike, të ndërtimit të infrastrukturës, po kështu kanë pasur edhe trashëgiminë tonë negative. Ne duhet të shkëputemi dhe duhet të ecim përpara. Dhe vetëm mënyra se si mund ta bëjmë këtë është mënyra moderne europiane. Hapje, okay. Vot, zoti Bashë, dhe tham telegrafist, i të aftë se kemi përmes votës dhe hapjes së partisë sot dhe të duket që kanë droga, kanabisi është ekonomia kombëtare shqiptare. Keni ju një zgjidhje konkrete? Kam. Se jo vetëm konstatime, që e ka bërë zotëri. Kam. Po dije ju ishit për shembull kam zgjidhje konkrete. Kam zgjidhje konkrete. Cila është? Asnjë vot. E para është prishja e paktit politikës me krimin. Që do të thotë largimi i personave me rekorde kriminale nga çdo nivel vendimarrës, ku vendi, bashkit, policia, taksat, tatimet, inspektoriatet. Pa u bërë kjo, asnjë përpjekje nuk do të ketë sukses. Nuk ka ushtri europiane apo amerikane të asgjësoj problemin e drogës në Shqipëri nëse ne nuk prishim paktin e politikës me krimin. Së dyti një sër hapash që kërkojnë vullnet politik. Vendosje të moratoriumit mbi mjetet lundruese edhe një herë deri në patjetër deri në kurimin e këtij problemi, vendosje dhe rivendosje të plot kontrollit të territorit dhe të kufive edhe përmes strukturave të specializuara, për cilat Departamenti i Sigurisë në Partinë Demokratike ka një propozim solid dhe serioz që kam patur rastin zoti Rakip t'ju jap një lajm, nëse keni interes, ta konsultoj javën e ardhshme me ekspertët e sigurisë të Komisionit Evropian, duke kërkuar dhe ndihmë financiare. Bëhet fjalë për gjandarmerinë kombëtare, e cila do të ketë në dispozicion mjetet mjaftueshme për të kontrolluar gjithë territorin. Uniforma është ajo se jo. Jo, nuk mos bëjmë gjithë ekspertin këtu. Sa edhe unë e kam marrë nga ekspertët. Si ja doni ta bëni. Jo, pra jo. Çështë fundit. Dakor.
Se gjandari një lojnë polici, gjandari... A do t'a bësh? A do t'i t'a bësh? A do t'a bësh është që është i vullnetit, a thash. Ndarja krimit dhe politikën është pjesa vullnetit. Pas ta më pyte për mënyrën se si do t'a bësh. Që mos të kafshim bishtin edhe të të... Mos të rime bishtin në përdhëm. Do ndajmë me krimi. Unë nuk ju kundështrova shumë sepse ju jini ideator të dekriminalizimit. Do ndajmë me krimi. Do ndajmë me krimi. Shqipëria do mbetet shumë e varfër. Do rivendosim. Jo, nuk do bëjmë. Se jetojnë ata. Jo, nuk jetojnë. Ky është një mit kriminal, i cili nuk do të ushqyer veçanërisht nga studiot televizive, sepse un kam qenë te Pelen me Malia në Gjirokastër Saran dhe i kam pyetur jashtë medias, si ka thënë, jeni më mirë, më kanë thënë jemi më keq. Edhe ne që kemi kultivuar, kam folë me kultivues, jemi futur në grop. Futëm më shumë para se sa ç'kemi nxjerr. Dhe na e kanë shpirtin tani, na e kanë na e kontrollojnë ata. Do të bashë ju thatë, ju thotë. Prit një sekondë, po them gjëra të rëndësishme. Po ti di si din qytetarët, qytetarët me qëm keftuar, sa pak durim ke për të vërtetat. Kemi shumë kohë. Po. Pra, nuk është e vërtetë që droga ka sjellë përparim në Shqipëri apo ka sjellë mirësi. Një grusht bosësh ndoshta janë për të pasur, shumica shqiptarëve janë më të varfër. Tepelensit, e din ata, nuk është se din shqiptarët apo nuk e din. Po ja, me, un kam qenë me shqiptarët, duke kaluar gjithë kohën në Rogner. O zotëri, unë kam bërë, jo më e ke gabim. Po, tani, sepse un kam shkuar ka për filmin atje dhe qytetarët e Vicato, jo të lutem. Po shumë. Thonë un do vi këtu sepse marr 20000 lekë ditë. Po, po, ata po. Ata kanë po, ata nuk janë më të pasur. Po pjesë e madhe qytetarëve pra. Mbajnë frymën gjallë me këtë punë, nuk është pasuri. Pjesë e madhe qytetarëve. Po, mor, po. Po pra, kjo nuk është alternativa për tësur. Po jo preve atë çfarë do të japësh? Se vërtet. Po çfarë do të japësh? Se vërtet. Jo po çfarë do të japësh? Po dëgjoj argumentin. Po çfarë do të japësh? Çfarë do të japësh? Do të japësh jap rritje ekonomike, duke çliruar ekonominë nga oligopolet, nga oligarkitë, nga po, monopolet, duke bërë të mundur që ato 1 miliard euro që sot shteti i marr me taksa të larta, të mbeten në xhepat e qytetarëve. Arbitrazhet i llogaritur. Duro, duro. Mos më bësh gjëra abstrakte. Do mbyllësh koncensionin. Me taksat tona të ulta, me 9% taksën e shesht, me uljen e 15% TVSH-s, dëgjoj, se mund të mësosh ndonjë gjë. Me këto shqiptarëve ju kthe ti dish ti pa unë edhe po të mos më shqiptar, nuk kanë probleme. Shqiptarëve ju kthe 1 miliard euro në xhep në vit, është 10% e prodhimit brendshëm bruto që ne do t'ju kthejmë me taksat e ulta. Ekonomia do zhvillohet sepse nuk do të jetë në kontrollin dhe dëshirën e kryeministit, kryedoganierit, inspektorit. Njerëzit do të jenë të lirë të punojnë me djeshtën e ballit. Shqipëria kshu eci nga vendi më i varfër në Europë deri këtu ku është sot. Por sot ka një fatkeqësi të madhe, se nuk ecën dot përpara sipas meritës, sipas ideve, sipas kapitalit, po sepse vendos kryeministri, cili biznes do ecë përpara e cili jo, vendos doganieri, tatimori, kush do ecë përpara e kush jo. Kjo do marr fund. Inspektoriatet, tatimorët, doganierët do futen në kazerma, në zyra. Nuk do të jenë duke terrorizuar biznesin gjithë ditën. Mirë thotë. Biznesit, kjo qeveria e arshme, jo biznesit, po sipërmarrjes. Sipërmarrjes qeveria e arshme do t'i bëjë të mundur të lehtësoj kushtet. Zoti Basha. Dhe t'i krijojë kushtet për të punësuar më shumë. Fermerët do të marrin subvencione. Nuk do të shkojnë lekët që si lexove ti këto. Sa kemi dëgjuar ne këto subvencione. Si lexove ti këto. Ti po flet për të nesërmen apo për të djeshmen? Se nëse po flet për të djeshmen, vazhdo fort. Sepse kam 25 vjet tradicion. Më pyete për të nesërmen. Ore ti ke ardhur sot. Un kam 25 vjet tradicion. Ti sot thua do vinesh. 25 vjet tradicion. Ki besim. Këto 140 milion dollar nuk do t'i marrin 11 miqtë e Luli Bashës, por do t'i marrin Elurzin Bashës, po do t'i marrin 25 vjet tranzit. Do t'i marrin, mos fol për gjëra abstrakte, merr përgjigjen. Mos bëj kakofoninë, merr përgjigjen. Ti je emra. Ti më nxorë mua. Ti nuk përmendë një aferë që s'pas ka denoncuar opozita, mos ju kthe kakofonis. Unë. Dhe si përfundim. Unë kam bërë filma të gjitha aferat. Ora kipi. I ke aty. Ora kipi. Të tua të parat. Nuk është argument. Të tua të parat. Zhurma Rapiskani. Ti e ke bërë ti i parë. Rapiskani. Rapiskani po, është një koncesion i cili nuk do të anullohet. Pse? Sepse i shërben sigurisë kufive. Se e ke bërti. Jo, se i shërben sigurisë jo, kufive. Jo, ai është mi keq. I shërben sigurisë. Dhe veçanërisht sot nuk do të anullohet. Koncesioni mi keq ai është. Është i keq për ekonominë. Ne e ke bërti. Është i keq për ekonominë. Ne e ke bërti atë. Dhe s'do ta heqë sepse e ke bërti. 100% asnjë lek nuk do të paguat nga biznesi. Ti do prish ke koncesionet e Dramës dhe jo të tua. Jo, s'është ashtu. Po jo, jo s'është ashtu. Është shumë e qartë që ti je publikut. Publiku. Ore e ke bërti atë koncesion Rapiskanin. E di çfarë turbish ai. Pse vërtet? E di pse vërtet. Sepse kalova partinë në Murikan. Kalova në Murikan dhe nuk kishte aparat fare. Ai Rapiskani. Menin lekët e Rapiskanit. Është menin lekët e Rapiskanit. Mënyra se si bëjnë këtë. Një shteti korruptuar, po po të kesh kryetarët e bashkive që lirojnë kriminel, që apreti nga punojnës e Rapiskanit, mi që së të zhveshën dhe ty aty lakuriq. Po si jo, shtet kriminalizuar e do këtë punojnë punojnës e Rapiskanit, kur kriministin e ke duke drekuar e darkuar me të banditët. Pa një që është jashtu. Dhe opozitën që shkon flen gjumë, kur duhet të mbrojnë interesin publik. Jashtu thua ti, po po duhet të mbrojnë në agendën e Ilir Metës. Tani që është e qëndron këtu. Ku? Këtu. Vullneti politik për të ndarë me krimin. Paratë shqiptarëve tek shqiptarët, jo tek oligarkët e kryeministrit dhe jo tek kriminalët. Ndërsa Rapiskani, që e paske për zemër, do të vazhdoj për një arsye thjesht. Na. Sepse përmes Rapiskanit, duke operuar ashtu si duhet operuar, ne do të bëjmë të mundur që kufit e Shqipërisë, që kufit e Shqipërisë, që kufit e Shqipërisë të jenë edhe një herë të sigurt siç ishin kur futëm NATO,
dhe kur ju hoqën vizat shqiptare. Me qera fjala, bardhezi, me qera këtë bardhezi dhe sot desha ta bësh të zezë të gjithën, ka një gjë të bardhë. Sot 6 vjet më parë. Por shumë thonë ata të majtë të marrë. Sot 6 vjet nuk më prish punë nga kjo gjë. Sot 6 vjet më parë. Nuk prish punë. Rakipi. Sa kam me ty personalisht. Vazhdo më. Apo jo. Po sa të duhet. Mos u mërzit. Po jam. Sot 6 vjet më parë. Ne kemi bushat. Sot 6 vjet më parë. Se Lubonja s'ka folur këtë. Sot 6 vjet më parë. Shqiptarët nisën devizin pa viza në Europë. Kam qenë me një grup studentësh, kemi shkuar. Ore, jo, të gjitha tani dhe nuk e linin turp Shqipërinë të fundit. Ju mendoni se e bët ju këtë punë? Kemi mos është turp, mos e gjej skeni bërë mos tonë. Ne bëm. Dhe un kam qenë ministri i brendshëm. Po le tani. Bashkë me grupin e studentëve që na pritën në Bruksel. Nuk e kanë i brendshëm jashtëm, të gjitha i ke provuar. Ke durim mos u mërzit. Tani zoti bash. Edhe jashtëm kam qenë kur është futur NATO dhe i brendshëm kam qenë kur hoqën vizat. Tani më ke folë për ministrin e jashtëm. Sot kemi një mur të ri. Sot 6 vjet më vonë kemi një mur të ri që sapo u ngrit, nuk denjuam ta cekim sot, që është muri që Europa i ngreti Shqipërisë të drejtuar nga Edi Rama. Ta mbylli me këtë vettingun. Për shkak të drogës, krimit, korrupsionit dhe zgjedhjeve të tjera të ndeshme. Që shqiptarët ikin të krusur, zoti Bashar. Sot shqiptarët nuk kanë pse të ikin të krusur, sepse unë jam fjalë. Ja ikin të krusur dhe unë jam fjalë që se kuptoj. Që ashtu siç kanë punuar për Shqipërinë NATO, për shqiptarët që lëvizin pa viza edhe sot që për 6 vitesh. Ashtu do të punoj që duke mundur drogën, krimin dhe korrupsionin dhe përmes zgjedhjeve të lira të ndeshme të hapim një kapitull. Keqen ministri i brendshëm dhe nuk hapim, nuk e mund të ri, e vetmi kapitull të ri që unë ju mbështes pa rezerva zoti Basha, hapim një kapitull të ri për Shqipërinë që i penguat tani të merrni dritën jeshile në Bruksel. Nuk i penguam ne, i pengoi droga, i pengoi Armando Prenga, i pengoi korrupsioni që Berzhi Zoti Bushati, se ndoshta si lexoni, prandaj i botoni aty te lapsi. Ju i potencuat. I botoni po si lexoni, ta i lapsi që ka i nat Rama. Ju i potencuat dhe bët shumë mirë, shumë mirë. I botoni për fat mirë po si lexoni. Shikoj këtë, kjo i pengon. Edhe te shqiptarët, lexoj këtë, afroj pa kamerën këtu, afroj pa kamerën. Që ky vend dhe kjo qeveri se meriton të merrte dritën jeshile. Shikoj Shqipërinë. Për gëzime, vendi më i korruptuar në Ballkan, kjo e pengoj. Kjo e pengoj. Pa jo e pengoj. Kjo e pengoj. Pa jo, ajo. Kjo dhe krimi e penguon. Dhe fal jush që na e treguat. Fal nesh do të ndryshoj, fal nesh negociata do të hapen, fal nesh Shqipëria do të integrohet. Siç e futëm NATO dhe hoqëm vizat, Durzim Basha, bashkë me shqiptarët e ndershëm, pavarësisht për bindjet politike, do ta ndryshoj Shqipërinë. Që ky vend, Partia Demokratike do ta ndryshoj Shqipërinë. Kështu si ç'është nuk e meritonte ta merrte hapjen e negociatave dhe ju bë të mirë që treguat Shqipërinë e vërtet dhe reale. Zoti Basha ta mbylli me vetingun se e di pse ta thash atë fjalën se s'më lese ti s'lere. Ne na thua që s'më lini po nëse nëse e kemi ngritur tonë gjatë bisedës. Me vetingun. Jo, po s'kem biseduar, s'kem bërë propagandë, kupton? Me vetingun. Po mbylli me propagandë s'leni unë asnjë rast po. Pak ne kemi thënë çfarë vërteta. Ta mbylli me vetingun. Po, mbylli me vetingun. Çfarë do bëni ambasadori amerikan ditë për ditë? Çfarë do bëni? Mos e zgjat, më çfarë do bëni? Çfarë do bëni? Vetingu është mbyllur me 22 korrik. Ja. Vetingu do bëhet Si mos thot Lubonja pastaj për. Po duro më një sekondë. Duro më. Po bet, po dëgjo pra ti dëgjo, ti edhe pyetës dëgjo, më kuptoni ku ka ku ti duaj mbyllur 22 korrik. Po dëgjo më zotri. Po ne të më thon vettingu, ti quan kalim në ligjit a? Po ta. Kalim në ligjit. Lubonja tutem ti. Vettingu është vettingu i vërtetë, por kur ka të shpjegoj gjithë fjalë qytetarëve çfarë është, porse nuk e kemi shpjeguar pikërisht se s'të lënë njëri ta shpjegosh. Firmosi një ligj ka dhe u bë ajo. Vettingu është kontrolli i gjyqtarëve dhe prokurorëve për integritetin e. Po të se din qytetarët, më fal 2 minuta. Durim. Okej. Do lejohet të kontrollohen. Ne çështjen e vetingut në parim, pra të kontrollit të gjyqtarëve dhe prokurorëve e mbyllëm me 22 korrik dhe në momentin që është kushtetuta ajo do zbatohet, s'ka diskutim. Po pas ju fut kushtetut dhe si ju fut, u vendos një trup e kualifikuar për 12 vetash të përzgjedhur nga bashkimi me mendimin e Bashkimit Evropian, do të bëjnë kontrollin e figurës së gjyqtarit dhe prokurorit. U vendos me konsensus, u votua. Këta janë të pavarur nga politika, janë me kritere, janë seleksionuar nën vëzhgimin e Bashkimit Evropian. Pasi ranë dakord me këtë, del Edi Rama dhe bën një ligj, dalin këta bën një ligj dhe thonë, vetingu do ta bëj drejtori i kryeministrit në kryeministri, drejtori i Sajmir Tahirit në Ministrinë e Brendshme, drejtori i Arben Ahmetit në Ministrinë e Financave. Kjo është e papranueshme, sepse e di pse është e papranueshme, sepse kjo ka për qëllim të ruajë gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar e ti përdor për Xhelul Berishën. Pra, kjo nuk do t'i japi shqiptarëve drejtsinë e pakorruptuar. Që po mbani ju Sistemi për cilin ka investuar Lallu, Partia Demokratike nuk është se sistemi... Kjo është një orë debat. Jo, jo, nuk është debat. Ata gjyqtar që janë sot lejuan. Jo, ata gjyqtar që janë sot i futen burg këta.
kur ishim ne në qeverisje, po, sepse problemi është politika korruptuar, politika korruptuar, pjellë gjyqësor të korruptuar. Pa dyshim, pa. Ne do të zbatojmë kushtetutën, gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar do të largohen, politikanët e korruptuar dhe të lidhur me krimin, socialistë, demokratët, djeshëm, sotën apo të nesëm, do të përballen me ligjin. Si tha zoti kryetari i opozitës, zoti Lulzim Basha, vettingu është mbyllur që në datën 22 korrik. Këtu po e mbyllim dhe ne emisionin e mbrëmjes sotme, duke falenderuar zotin Basha që për kohën e gjatë. Faleminderit dhe unë. Duke ju dhe dy analistëve të nderuar. Falenderuar dhe dy opinionistë të njohur si sa zoti Basha. Dhe falenderoj dhe shikusin që pati durimin të na ndiqte deri në këtë orë të vonë. Jo, dhe deputetët e Partisë Demokratike Bushat nuk e ndoqim. Nuk na kanë ndjekur, besoj, sepse ata s'ndoqin as parlamentin për të votuar. Dhe emisioni do të ritransmetohet ditën e diel në orën 13. Faleminderit.